Mirëmbrëma, mirëmbrëma nderuar televizionistë, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel edhe këtë hënë mbrëmjen e së premtes partitë politike në prani edhe të ambasadorëve tuaj arritën marrëveshjen për reformën zgjedhore. Ky ka qenë lajmi kryesor i javës që shkoi, rezultatet e marrëveshjes, dilemat mes palëve, trysnitë e ndërkombëtare. Do të diskutojmë sot në pjesën e parë të emisionit, ku i pranishëm do të jetë në një lidhje drejt për drejt edhe kryeministri Rama së bashku me dy kolegë analistë. Nuk do të flasim sigurisht vetëm për ndryshimet në kod dhe reformën zgjedhore, do flasim edhe për çështje të tjera, situatën e koronavirusit, ekonominë, dhe do mundohemi sigurisht të qëndrojmë pak edhe në Kosovë, koha duke na e lejuar. Kjo do të jetë pjesa e parë e emisionit. Në pjesën e dytë do të ndalemi te kronika e zezë për ngjarjet e aktualitetit. Pa humbur kohë, dua t'ju uroj mirëseardhjen kryeministrit të vendit Edi Rama në Open. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua, zoti kryeministër. Anti Bushati gjithashtu është në tavolinën e Open sonde. Mirëmbrëma, mirëseardhët Entona Bileta. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni të gjithë me mua. Si thash, temat kryesore për të bisetuar janë ato të reformës zgjedhore, ndryshimeve në kod, situata lidhur me koronavirusin, impakti që ka patur në ekonomi deri tani dhe çështjet e tjera. Por përpara se të fillojmë me të gjitha këto, zoti kryeminist, kam një pyetje që vjen për shkak të një sensibiliteti të teleshikuesve sot dhe ka të bëjë me Durrësin, ka qenë lajm kryesor i Top Channel-it dhe ka të bëjë kryesisht me situatën e mbetjeve në Durrës. Nuk e di nëse mund të flasim për këtë në fillim të emisionit për të kuptuar se ç'do të ndodhë në qytet sa i takon kësaj çështje, ndër shumë mesazhet që kemi marrë për pranimin tuaj këtu kanë qënë edhe për këtë, pikërisht për këtë problem. Po, faleminderit për pyetjen, sepse më jep mundësi të shpjegoj shumë shkurtimisht arsyet e këtij ngërçi edhe zgjidhjen e tij. E gjitha lidhet me një transformim shumë të rëndësishëm që ne kemi nisur për të çliruar përfundimisht Durrësin nga zona kanceroze e Porto Romanos, ku, si që dini, sepse edhe televizion juaj e ka transmituar më shumë se njëherë, kemi ndërmarrë një projekt goxha ambicios për ndërtimin e një parku të madh urban, pikrisht aty ku për dekada ishte një zonë me vargmale plerash dhe me mbi popullim derash. Dera në kuptimin e vërtet fjales, do më thënë kafsh që shfrytëzonin pikërisht atë situatë dhe që ishin këthyre në një kopet madhe aty. Pas tërmetit, në situatën e befasishme ku gjëndëm, ne e përshpejtuam faktikisht vënien në lëvizje të projektit, duke i përdorur të gjitha inertet e rënojave për të filluar punën me sistemimin e terrenit atje dhe duke filluar praktikisht transformimin. Këto ditë që flasim, po kryhet një proces finalizimi i një negocimi me Bashkinë e Durrësit dhe Agjencinë përkatëse shtetërore që mbulon edhe këtë fushë, dhe shumë shpejt brenda javës ne do të kemi një marrëveshje përfundimtare të negociuar për të bërë përfundimisht lëvizjen e të gjitha mbetjeve inerte të gjithë Bashkisë Durrës drejt landfillit të Sharrës. Nëse marrëveshja bëhet brenda, është pjesë e një procesi të tërë. Nëse marrëveshja bëhet brenda javës, atëherë ku pritet të stabilizohet disi situata? Ne po shohim dhe pamjet ndërkohë që ju flisni,
Dhe realisht Durrësi duket situata do të stabilizohet brenda pak ditësh, sepse faktikisht na u desh që të si thuash rrisnim presionin pozitiv mbi Bashkinë e Durrësit për të finalizuar këtë marrëveshje të rëndësishme dhe sigurisht që Bashkia e Durrësit kishte arsyet e veta objektive të le të themi ngurrimit si rezultat i nevojës për të financuar një kosto që ka të bëjë me transportin, sepse tjetër është i transportosh mbetjet nga zona urbane e Durrësit apo rrethinat në Porto Romano dhe tjetër është ti transportosh në kombinat ose pranë kombinatit. Por qysh në kryet herës, projekti i integruar është parë pikërisht si një projekt centralizimi i mbledhjes dhe i përpunimit të mbetjeve me standarde tërësisht europiane në mbrojtje të plot mjedisit. E kuptoj, pra. Që nuk e kemi pasur askund dhe sot e kemi në disa zona të Shqipërisë për fat mirë. Mund të sigurojmë qytetarët e Durrësit që brenda pak ditësh mbetjet nisen për në Tiranë, për në Sharr. Besoj që po, që brenda pak ditësh situata do të jetë krejtësisht normalizuar. Dhe më vjen keq për këto ditë konfuzioni që është krijuar, me drejtë kur bashkia për të mos penguar apo për të mos si thuash kthyer përsëri nga e para rrotën e historisë nuk i ka drejtuar kamionët drejt Porto Romanos, është munduar të gjejë vend depozitime të përkohshme, ka hasur edhe në reagimin e komuniteteve të qytetarëve, plotësisht e drejtë, të cilët kanë menduar se po hapej një vend depozitimi i ri, ndërkohë që thjesht dhe vetëm është bërë fjalë për një vendosje të përkohshme dhe tani për punë ditësh kjo do të jetë përfundimisht e zgjidhur dhe besoj që javën e ardhshme Durrësi do të kthehet në normalitetin që ka pasur prej shumë kohësh. Dakor, faleminderit për shpjegimet zoti kryeministër. Do doja të ndaleshin tek tema e parë kryesore politike që ka të bëjë pikërisht me reformën zgjedhore apo ato ndryshime që u bën në kodin elektoral. A e konsideroni sukses marrëveshjen e së premtes? Suksesi është një fjalë shumë e madhe, por duke qënë se ne në ato tryez në qoj disponimi për të letësuar peshën e frikës së Partisë Demokratike nga zgjedhjet dhe duke qënë se ajo qka ne donim të arrim në fund ishte një marveshje prej cilës Luizin Basha dhe Partia Demokratike të dilnin të lehtësuar, kjo gjë mendoj që u arrit, edhe pse nuk u arrit ajo që mund të arrijej dhe duhet të arrijej si pas meje, që ishte edhe adresimi i rekomandimit kryesor dhe më të përsëritur të odirit në të gjitha zgjedhjet në Shqipëri, depolitizimi i administratës zgjedhore, gjë që u ra dakord se do të bëhet, por jo në zgjedhjet e ardhshme. A është e vërtet, zoti kryeministër, që të premten është hedhur nga delegacioni i Bashkimit Evropian një variant për depolitizimin e administratës zgjedhore që përjashtonte administratën publike nga komisionet i pranuar nga opozita, por më pas jo nga ju? Nuk e kuptoj se si mund të ketë depolitizim të administratës zgjedhore duke përjashtuar administratën, sepse faktikisht një variant i tillë nuk ekziston në asnjë vend botës, kështu që nuk më rezulton e para atij të vërtetë, e dyta nuk është e bundur, nuk ekziston. Ka pasur më mbrëmë. Po, Entona Bileka e dëshiron të bëjë një pyetje. Ka pasur një propozim zyrtar të Partisë Demokratike për një variant me komisioner zgjedhor me dy ndihmësa dhe me dy antar nga secila pal, domethënë me katër antar të tjerë. Zyrtarisht, kështë ka thënë, ka pretenduar Partia Demokratike të paktën që ka pasur dhe është punuar mbi këtë variant dhe është refuzuar nga majoranca. Pyetja ishte a ka pasur një ka pasur dhe është refuzuar nga Juve apo jo?
Pyetja ishte a ka pasur një propozim nga Bashkimi Evropian. Nuk ishte a ka pasur një propozim nga Partia Demokratike. Po pyetja ime ishte propozimi është rëndësishëm. Po propozimi i Partisë Demokratike ishte depolitizues, duke pas parasysh komisioneri zgjedhor, që është një skem që po ndiqet edhe te Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Komisioneri zgjedhor, duke qenë një punonjës jo por, një në punës civil, kuptohet, jo i administratës, por jo politik, kuptohet. A e depolitizonte kjo administratën zgjedhore? Nuk e kuptoj pyetjen, po di përfundimin. Nëse dini, nëse e keni parë propozimin që ta shpjegoj, propozimi është i tillë që ka një komisioner zgjedhor në çdo qendër votimi. A nuk e di a e keni parë që ka pasur komisioner zgjedhor në çdo qendër votimi sipas propozimit të Partisë Demokratike dhe me dy ndihmës komisioner, të cilët nuk kanë asnjë drejt, por janë ndihmës aty dhe dy anëtar nga opozita, dy nga majoranca. Pra, komision me 7 anëtar. Nuk ka qenë, jo. Jo, kjo nuk ka qenë propozimi i Partisë Demokratike, kjo ka qenë propozimi i bërë nga ne, që është refuzuar nga Partia Demokratike. Jo, juve keni propozuar 3 antarë të administratës, 3 antarë komisionit nga administrata publike. Ndërsa, dhe me vëzhgues. Ky që ju cituat është propozimi i javën më parë. Një javë më parë kemi qenë këtu në Open me përfaqësuesit e opozitës dhe kanë prezantuar pikërisht të propozim me një komisioner zgjedhor i cili vjen nga jashtë administratës publike, por është civil, pra nuk e përket asnjë partie, mund të jetë një bankier, mund të jetë mësues privat. Dy ndihmësa dhe dy anëtar nga majoranca, dy nga opozita, që të cilët të ishin të gjithë pa drejt vote, komisioneri zgjedhor ishte i vetmi që merrte vendimet. Pra të kishte një përgjegjësi individuale, jo përgjegjësi kolektive. Dhe ky propozim, sipas përfaqësuesve të opozitës që ishin këtu, është dorëzuar në komision, në qellën politik. Për ta ndihmuar, çfarë ka thënë Blyk Bashi? Ka deklaruar, Rama donte të kapte komisionet zgjedhore. Nuk i kapi dot. Ja po lexoj çfarë ka thënë Blyk Bashi në lidhje me këtë, zoti kryeministër. Ai thotë, Rama donte të kapte komisionet zgjedhore, nuk i kapi dot. U tërhoq, ndërsa Partia Demokratike pas firmosjes tha, sot në ora 10, pra bëhet fjalë për të premten, Partia Demokratike propozoi zgjidhjen për depolitizimin e administratës zgjedhore me përjashtimin e administratës publike nga komisionet zgjedhore. Partia Socialiste e refuzoi. Kjo është ajo që ka deklaruar zoti Blyk Bashi. Edhe një herë. E kuptoj, tani ju më keni ftuar mua, unë përgjigjem për vete dhe për Partinë Socialiste, unë nuk mund të përgjigjem për të tjerët. Ajo që po ju them është që ne kemi propozuar në vazhdimësi një zgjidhje që të adreson të rekomandimin e Odirit për depolitizim. Depolitizim të administratës zgjedhore, duke përjashtuar njerëzit që punojnë për shtetin, nuk ka në asnjë vend botës, nuk ekziston. Është një variant që nuk ekziston. Nëse do mendonim bankier apo mësues që punojnë në privat, atëherë duhet bëjmë aritmetik. Ne na duhej të gjenim në rastin që komisionet do kishin 3 antarë, 16.500 antarë. 16.500 bankierë nuk gjenden as në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka profesionet lira sa të duash. Ka profesionet lira të tjera. Ka psikolog, ka avokat, ka mësus. Dakord. E kuptoj, kuptoj. Mësusit nuk u pranuan fare. Privat, dhe mësues të privat, po ju them, mësues të privat, bankier dhe psikolog, të gjithë bashkë, nuk i bën dot Shqipëria 16.000. Është aritmetik. E para, e dyta, arsyeja pse në të gjithë botën, administrata përdoret edhe për administrimin zgjedhor, është sepse administratën e detyron me ligj që në rast se i del emri për të shkuar dhe për të bërë këtë shërbim, shkon dhe e bën, për ndryshe ka sankcione. Ndërkohë që një qytetar të zakonshëm e detyrojnë në Gjermani, ku të gjithë mund të jenë antar komisioni dhe bëhet me short,
por nuk e detyrojnë në shumë shumë vende të tjera të botës dhe nuk besoj se do të ishte një garanci për zgjedhjet që kjo gjë të bazohet tek njerëz vullnetar, të cilët ditën e shtun mund të thoshin që nuk po paraqitem se po shkojmë me pushë po shkojmë kaq ose propozimi nuk ishte propozimi me ju me sa duket e njihni propozimin, se më parë thatë që nuk e keni njohur. Propozimi ishte kështu. Një komisioner zgjedhor i cili do të trajnohej për 6 muaj, domethënë do të paguhej në këtë kohë edhe për këtë, do të futej dhe do të kishte dy ndihmës të cilët jo domosdoshmërisht do të ishin do të ishin të jashtë administratës. Si, Anton, fakti është që tani nuk i kemi këto. Jo, kjo ka fjalë që është një depolitizim. Kjo është e humbyll dhe jemi të pranojë nga majoranca. Sistemi i vjetër, i kujt ka qenë propozimi për edhe një herë tjetër se nuk e kuptoj se ku po doni të dilni me këto pyetje, po flasim për një proces që ka mbaruar. Po, prapë. Dhe po flasim për propozimin e Partisë Demokratike që është miratuar prej nesh që të rrim si që jemi, se jemi më mirë se në çdo variant tjetër. Kjo është finalja. Okej, okay, kjo është fakti kryer. Bushat për reformën? Nëse mund ta quajmë reformë, se më pas duat ta pyes kryeministin, janë thjesht ndryshime apo mund të quhet reformë? Marrëveshje. Po, më pas. Zoti kryeministre, ajo që un jam kurioz është që ditën e njëjtë ju kam ndjekur juve edhe në parlament, pastaj edhe në opinion nga gati një orë fjalim, pjesën më të madhe e keni pasur në argumenta se si duhet bërë dhe pse është i mirë depolitizimi i komisioneve. A mund na thoni diçka më shumë në 6 orë, pra kaloje nesërmja, në 10 orë u ndryshua komplet qendrimi juaj dhe i Partisë Socialiste. Kush ishte shkaku që ndodhi kjo? Qëndrimi im s'ka ndryshuar as 1 milimetër, ato që kam thënë dhe që ju i keni dëgjuar, i përsëris prap nga fillimi në fund dhe i firmos. Nuk ka ndryshuar qëndrimi im. Në raport me pse më e mira për Shqipëri, për zgjedhjen në Shqipëri, për shërbimin dhe zgjedhjen në Shqipëri është që të vendosen në komision persona cilët kanë një detyrim të drejtë për drejtë ndaj ligjit dhe ndaj vetes, sepse në rast se do të shkelin ligjin dhe në rast se do të ushtrojnë detyrën me mangësi, penalizohen drejtë për drejtë tek vetja e tyre duke humbur vendin e punës. Këtë e kam thënë dhe përsëris, dhe nuk është shpika ime, kjo është ajo që e thonë të tërë, në të tërë planetin për e përsin që ka një administratë zgjedhore e depolitizuar që nuk është një administratë e frymzuar nga partit dhe ku përfaqësuesit e partive në administratë janë persona që ndjehen të mbështetur dhe thonë do të na përkrahë partia nesër në rast se ne do të kapemi nga bim edhe madje do shpallemi edhe heronjë të demokracisë. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Ne ishim aty vetëm për një arsye. Për të marrë konsensusin e Partisë Demokratike për kodin zgjedhor në funksion të heqjes së çdo alibije dhe të çdo arsyeje të mos arsyes për të mbajtur gjallë një konflikt absurd. Këtë deshën të merrnim dhe këtë morëm. Miqart. Sigurisht që sistemi aktual, unë e kam thënë dhe më parë dhe këtë e konfirmon edhe Partia Demokratike me propozimin e vetë dhe me kënaqësinë fitores së saj të fundit, nuk ka qenë asnjëherë problemi për zgjedhjet në Shqipëri në kuptimin e vullnetit të zgjedhjeve kur vjen puna tek komisionet. Asnjëherë zgjedhjet në Shqipëri që nga viti 96 nuk e kanë vuajtur nga përthyrja e vullnetit popullit nga çfarë është bërë në komisionet e votimit. Asnjëherë. Dhe nuk është se me këtë sistem zgjedhjet do të jenë të përcënuara në integritetin e tyre për shkak të komisionit. Por sigurisht, nëse do të bëhej ajo që ne kemi thënë, do të ishte më mirë, nuk diskutohet.
E kuptoj. Bushat është okay? Vazhdojmë. Po, do më e mora përgjigjen e bëri për PD-n, u bë për PD-n e gjithë. E kuptoj. Marrveshja. Eksakt. Marrveshja e nënshkruar, po enton do e kisha pikë këtu? Jo, do atoja që me identifikim biometrik u adresuan këto probleme të cilat varen nga komisionet. Pra, nuk është se Partia Demokratike ka pranuar që ashtu si qishim është më mirë. Ka thënë që identifikimi biometrik na eviton votimin e atyre që nuk janë në Shqipëri, votimin familjar dhe votimin disa jatë personave. Dhe krijimi i komisioneve kështu, si pa, me administratë publike të pa besushme si pas opozitës, do të krijonte që ky do të sillte që ky problem, qoftë në vendet ku identifikimi biometrik nuk funksiononte, do të krijonte të njëjtat fenomene. Kështu që besoj që më e saktë kjo është më flasim për perëndimet e atyre që janë këtu. Shënuar nga frika. Po, po, po. Pra ta po flasë dhonë, nëse juve po sillni fjalët e tyre. Kjo është fantazi, është frenuar nga frika e zgjedhjeve. Kjo nuk ka lidhje me realitetin, sepse është e pamundur të gjendet në Shqipëri, besoj në çdo vend, një person i cili punon në administratën publike në shërbimin civil, jo në të gjitha administratën publike, se ne s'kemi folur për të gjitha administratën shtetërore, nuk kemi folur për shumë që mund të jenë absolutisht në gjendje ta bëjnë të punë, por pikërisht pse nuk janë, pse janë jashtë shërbimit civil, nuk e kanë statusin e mbrojtjes nga ligji që ka nëpunësi i shërbimit civil sot në Shqipëri. Dhe një nëpunës i shërbimit civil sot që mbrohet me status veçantë, të cilin nuk e largon dot nga puna, dot, se bën dot, sepse të shkon në gjyq dhe të merë të gjitha rrogat për të gjitha vitet që ti nuk e rikthen në vendin e punës, të shkoj në komision dhe të bëj numra me zgjesit, me zgjedhjet, duke plotësuar kuadrin e fantazisë atyre që thonë që këta janë rilinda si të shkoj të marrin kutit, nuk e gjen dot një person. Dhe tjetra, nëse i referohemi faktet, okay. Po të shikoni shërbimin civil në Shqipëri sot, dhe të merrni vetëm ata që mund të konsiderohen teorikisht si të influencushëm dhe të presushëm, në varësi direkte të kryeministrisë dhe të ministrive janë 9000 persona. Se pjesa tjetër janë institucione të pushtetit vendor ose të pavarur, janë 9000. Nga këta 9000, 67% janë në punë përpara vitit 2013. Ky është një fakt që rrëzon edhe të gjithë propagandën dhe të gjitha analizat e kryera me pasion, që administrata është kthyer në një administrat politike. 67% janë përpara 2013-s. 33% në këtë, në flasim më për shërbimin civil të Republikës Shqipërisë, që ka status veçantë, janë njerëz të cilët kanë hyrë në punë gjatë gjithë këtyre viteve me konkurse, me historira, askush nuk do shkon. Megjithatë, kjo është temë e mbyllur, i mbetet zgjedhjeve të ardhshme. Partia Demokratike erdhi, tha jemi më mirë kështu siç jemi, pra gjithë ato 3 vjet luftra dhe revolucione imagjinare të papërfunduara i dha Partisë Demokratike vetëm atë që kishim përpara se të fillonte revolucioni imagjinar, ndërkohë që për revolucionin imagjinar humbi të gjitha vendet në parlament me vetdijen e vet, humbi të gjitha bashkitë me vetdijen e vet, për të mos thënë pastaj edhe kostot e mëdha tërësore që krijoi. Nëse kjo quhet fitore, fitore të tilla paqen gjithmonë dhe unë do të jem i pari që do t'i mbështes në këto fitore. Zoti kryeminist, pas në shkrimit fushatës, do doja të bëja disa pyetje shumë të shkurtra e ndoshta përgjigje koncize para se të kalojmë te situata për koronavirusin. Pas në shkrimit të marrëveshjes, opozita po jep shenja se po bëhet gati për fushatën elektorale. Dihet që opozita e bashkuar ka disa parti në përbërje, ndërsa ju keni disa të tjera ndoshta me një peshë më të vogël. Nuk kushtet që gara do të kthehet koalicioneve. A është ende në fuqi për LSI-n ajo shpreha kur mosuaj kur? Se kuptova do në që kuptim.
koalicion me LSI-n, a është i mundshëm? Koalicion i Partisë Socialiste me LSI-n? Po. Jo. Para pak kohësh keni parashikuar se shumë shpejt do të shikoni një lëvizje qytetare, i keni thënë qytetarëve, që do të transformohet në parti, është e lidhur me teatrin, me identitetin, me adheun. Vazhdoni ta mendoni kështu, mund ta thoni diçka më shumë për këtë gjë? Jo, nuk mund të them më shumë, por vazhdoj ta mendoj kështu. Pra, si shpejt i do shohim një parti të re në spektrin politik shqiptar? Kështu mendoj. Ju keni dieni për kreun e kësaj lëvizje? Ky është thjesht një parashikim, parashikimet herë dalin e nuk dalin, dhe parashikimet nuk shpjegohen, se pastaj nuk janë më parashikime. E kuptoj. Ambasadori amerikane ka deklaruar pak kohë më parë, zoti kryeministër, se ka fjalë për një marrëveshje të fshehtë për të vrarë reformën në drejtësi. Opozita duket se nuk ka dorë pra për ta penguar atë dhe syt u drejtuan nga kryeministria dhe presidenca. Keni një koment në lidhje me këto deklarata të ambasadorisë amerikane? Jo, nuk kam asnjë koment, sepse mendoj që për sa më përket mua dhe për sa i përket Partisë Socialiste, qysh në ditën e parë që është diskutuar për ta ndërmarrë këtë reformë dhe deri sot që po flasim bashkë këtu në studion tuaj, unë dhe Partia Socialiste jemi të vetmit garant të kësaj reforme, s'ka asnjë garant tjetër në Shqipëri. A keni një koment, zoti kryeministër, për përfshirjen e emrit tuaj në mesazhet që presidenti i bëri publike dhe ku ju ishit dakord që kandidaturat për gjykatën kushtetuese të kalonin me një farë, le ta quajmë kështu, rregullimi të paravendosur nga ambasadorët ju dhe zoti Meta? E para njëherë mendoj që bërja e mesazheve publike është një shëmtie madhe për çdo kënd. Dhe jo më për kreun e shtetit dhe pastaj lëre më tutje për kreun e shtetit që komunikon me një diplomat nivelit lartë. Është një shëmti që ndodhë vetëm në Shqipëri, për fatë keqë. Askun tjetër nuk ndodhë dotë. E dyta, unë e mora këtë informacion, sepse si kundër e kam thënë, pavarësisht se disa e besojnë, disa se besojnë, unë nuk disponoj kanale televizive në Shqip në shpintime për të mos e shpenzuar edhe atë kohë të shkurtër që jam në shtëpi duke ripërtypur gjithçka që ndodh gjatë ditës dhe për të mbajtur sigurisht edhe fëmijën e vogël larg nga ekrani që sipas me i bëjnë një dëm specifik të konsiderueshëm më të vegjëlve dhe më të rinjve. Por sigurisht i marr informacionet për ato gjëra kryesore që thuhen apo që ndodhin dhe mbasi morët informacione e pash mesazhin. Dhe nuk kuptoj ku qëndron problemi në atë mesazh, sepse bëj fjalë për të votuar në kuvend. Nuk bëj fjalë për të shtrëmbruar apo për të deformuar kuadrin ligjor. Bëj fjalë për votimin dhe për qëndrimin politik të shumicës që unë drejtoj në raport me një çështje të caktuar që interpretohej në mënyra të ndryshme nga palët ndryshme. Ku qëndron këtu arsyeja për të shitur me një mesazh, një marrëdhënie besimi mes kreut shtetit dhe një diplomati dhe pastaj përveç kësaj edhe dënglen e madhe që kjo është prova e kapjes. Kjo është e të themun ku, nuk të themun ku. Ku është të pjesë e fundit e mesajit, u thuet që kryeministri është dakord që në listën tjetër emri i Stefan Larit jetë në treshen kryesore, Gjafer Larit, në falj.
të jetë në treshen e parë që ju të zgjidhni. Pra, juve kishit garantuar që KD-ja do të arrestonte Xhafer Larin në treshen e parë të kandidatëve për qytet të presidentit. Kjo është sipas mesazhit. Sipas mesazhit. Kjo nuk është, jo, ky është interpretim. Këtë thot mesazhi. Ky është interpretim. Teksti i mesazhit është kështu. Kryeministri ra dakord që në treshen tjetër Xhafer Lari të jetë dhe ju ta zgjidhni. Un flas për tekstin. Nën tekstin ja u kam lënë juve. Ky është teksti. Dhe nga që ju merreni gjithkohës me nën tekstin, juve harroni tekstin. Ky teksti nuk është kështu teksti. Çfarë shpjegojmë ne tekstin? Ka ndonjë shpjegim tjetër ky tekst? Shpjegimi është ai i dashur, sepse un kam bërë bisedën. Dhe biseda që un kam bërë ka qenë që ne nuk kemi diçka me personin. Dhe ne personin mund lehtësisht ta votojmë në rast se është një zgjedhje e drejt për drejt dhe legjitime. Po nuk është që në rastin konkret nuk është. Nuk votohet personi në këtë rast sepse këtë zgjedh presidenti automatikisht. Atë zgjedh presidenti automatikisht. Problemi është që garancia që jepni ju sipas ambasadorit është KD-ja, nëse atë juve zvotoni do të atë kandidatin e presidentit. Dakord, ky është interpretimi juaj, unë po ju them, po flasim për atë. Po s'mund keni rënë dakord ju të votoni kandidatin e presidentit, për të s'mund bini dakord. Edhe një herë tjetër, flasim, kjo që t'jemi shumë të sakt, i referohemi votës në atë kohë. Nuk i referohemi një vote në basi të shkonte prapë në atje e atje. Në vakancën tjetër, thoshte mesajin. Nëse po të kishim mesajin, dojshim më të qartë. A i thoshte që herën tjetër, në vakancën tjetër, kryeministri ra dakord që zonja Xhafer Lari të jetë në treshen e parë. Kështu është mesazhi fjalë për fjalë. Dhe kjo shpjegimi i vetëm që mund të jap është ky. Që ke doja do ta fus atë me miratimin tuaj. Po po, si të thoni ju. Vetëm kështu mund të shpjegohet. Nëse ka një shpjegim tjetër këto fjalë, faktikisht zonja ishte në listë apo s'ishte në listë? Është në listë për vakancat e tjera, jo, flasim për vakancën tjetër të presidentit, jo për ato që ishte apo s'ishte në listë, tumë në përgjë, ishte në listë apo s'ishte në listë? Po ishte në listën që ja rëmbyrët juve, pra. Dhe duke qënë se ishte, a, ja rëmbyrëm ne, dhe po, ishte në listën e Arta Vorsë. Se si për vakancën tjetër, a i do bëjë tjetër. Që në mënyrë si e thua, po e që fjallën rëmbyrët, në listën në listën kundzorët Arta Vorsë, unë i referohë Venecia, s'ku temi rëmbyrët. Po e që fjallën rëmbyrët dhe themë, në listën ku Arta Vorpsi doli automatikisht për mekanizmin e shblokimi e para, ishte Xhafer Lari dhe iku, do të vakanca tjetër diskutoj, do të ishte Xhafer Lari një ndër tret parat që presidenti ta kishte të lehtë ta zgjidhte. Kështu ishte teksti i mesazhit dhe për të përmbajtur këtë. Atë, besoj nuk do marrim dot një përgjigje tjetër sepse kryeministri dha përgjigjen e vet. Unë e njoh absolutisht e njoh aftësinë tuaj për të qenë jurist, ekonomist, psikolog po, kur them tuaj jo personalisht, po të gjithë juve që juve që jeni në studio dhe të tjerë. Kështu që unë nuk kam mundësi t'u përballoj në këto debate. Ne jemi teknike, jemi po ai shpjegues tekstit sa që edhe ju jeni të barabartë në këtë temë. Unë flas për rastin, unë flas për rastin konkret, për bisedën konkrete dhe për interpretimin e gabuar që bën ju. Mesazhi konkret në flasim ne, jo për rastin. Unë s'kam qenë në bisedime. Mesazhin që lexojmë, më shpjegojmë kështu. Okej. Besoj kjo ishte përgjigja, unë duhet kaloj tek Covidi dhe më pas. Shpjegon kështu sipas jush. Jo, s'ka shpjegim tjetër, po nëse ju e shpjegoni ndryshe këtë mesazh, a bisedimet është tjetër gjë. Këtë mesazh nuk ka shpjegim tjetër këtu. Zoti kryeminister, po si shpjegohet që jemi, si shpjegohet që un kam një shpjegim tjetër apo? Po thoni pasi e keni këtë shpjegim mbi këtë tekst, jo mbi tekst tjetër. Mbi këtë tekst, ju garantoni që në procesin tjetër do jetë treta në treshen e parë ajo Xhafer Lari. Si e garantoni ju? Absolutisht nuk është kështu si thoni ju. Kështu thosh mesazhi? Është ashtu si thash unë. Kam në rregull. Sepse jam unë këtu që po flas dhe flitet për mua. Kur flisni për mesazhin që s'ka lidhje as me juve as me mua. Mund thoni çfarë doni. Mesazhi s'ka lidhje as me ju as me mua, është mesazhi një ambasadori që ka dalë gabimisht dhe fatkeqësisht ka dalë. Jam dakord. Por mesazhi thoshte që në fatkeqësi e madhe shumë, po fatkeqësia është për atë që e nxori dhe për ju që e komentoni, nuk është për ambasadorin, më thonë drejt. Ju sapo e komentuat në fakt. Do ecim më tej për te batutave. Unë nuk komentova mesazhin. Unë thash
qëndrimin tim në raport me atë çështje. Nuk komentoj unë mesazhe sepse mua vjen turp të shoh mesazhe të shkëmbyera mes personave që dalin në publik ku personi përdor tjetrin për të bërë punë të veta. Kjo është turp. Do doja ndaleshim tek Covidi, sepse minutat fluturojnë. Pas hapjes, zoti kryeministër ka patur një numër domethënës të infektuarish me Covid-19 gjatë fundjavës, numri të shtuarve ka qenë 34, 6 prej cilëve në terapi intensive. A është një trend shqetësues dhe a ka rrezik që të ndodhet tek ne si në Maqedoni ku Shkupi, Tetova u mbyllën? Nuk është ende një trend shqetësues, por është një trend që sidoqoftë duhet që ti bëj të gjithë të kuptojnë se kur ne themi që është një situatë delikate dhe që hapja është shumë e rrezikshme për faktin se njeriu ka tendencën të harrojë të keqen dhe ka tendencën që për më tepër në Shqipëri, duke parë që ja dolëm shumë mirë, të thotë që si ishte në i gjë, kotu mbyllëm kaj shumë, pse bëm këtë e tjere tjere, atër edhe rreziku bëhet më i madhë. E kuptoj Bushat? Zoti Kryeministër, të enjtën e kaluar, ju patët me kolegët ta një debat të vogël, mbi të cilin, ju thatë që nuk e keni premtuar një paket të tretë të ndihmës ekonomike pas Covidit. Pas kësaj doli një video ku ju thoshit me zërin tuaj që do ketë një paket të tretë midis 22 dhe 25 majit. Të njëjtën thatë që kjo paket nuk është e mundur, sepse ky ishte një skenar në qofse do kishte shumë pasoja në vazhdim kriza si shëndetësore dhe ekonomike. Për të vazhduar, doja t'ishe të sakt një pytje. Sa të papun kemi sot, për të vazhduar më tej, justifikimi si pasoj e krizës Covidit? Sepse ka i shifër edhe 66.000. E para punës njëherë, vitet e mija, kur ti citoni, është mirë të shikoni integrale. Sepse unë nuk kam thënë që do ketë një paket të tretë. Kam thënë mund të ketë një paket të tretë, më dhe kam thënë vetë katërt. Po. Keni marrë një copë të videos. Jo, ashtu është video. Ndërko... Mund të ketë, po. Dhe në këtë sens është dhe pyetje. Mund të ketë, keni thënë, po, është e sakt. Ta themë në zbarë. Të të nëmoj. A, pra, jo, a, po se është rëndësishme. Është diferencë e madhe kjo. Po, në këtë konsiston pyetje ime. Dakord, po në këtë konsiston dhe pyetje ime. Do me thënë, dhe prandaj u bëra një nën pyetje të vogël, sa të papun kemi sot dhe në parashikimet e qeverisë dhe në muajt e ardhshëm, sa mendohet që tjetë numrit papunve nga kjo krizë? Tani qeveria nuk parashikon sa mendohet tjetë numërit pa punëve. Po sot sa është? Qeveria referohet shifrave dhe i referohet statistikave zyrtare. Natyrisht që ne kemi projekcionet tona, por projekcionet mund të jenë normal, projekcionet. Shumë të pasakta në rast ku si parashikon pa punësin. Gjë që, po të mbaroj, se të gjohë, gjë që për shëmbull, në base e keni vënë re, që ju ndodhi dhe Shtetet Bashkuara. Projekcioni i Shtetet Bashkuara, i qeverisë Shtetet Bashkuara, ishte X, dhe për muajin që kaloi, për prillin, ju rezultoi një shifër 2.5 milion më shumë vënde pune se sa qëfar ata këshën parashikuar. Pra nga një 19% që pristin, mos gaboa, shkoj në 13.5, pra një gap shumë e madhë. Ajo që unë di është që ne aktualisht kemi mbuluar sot që flasim
Afërsisht 230.000 persona, nuk e kam shifrën të sakt dhe me numra dhe me qind e sa, po e kam rreth 230.000 persona, ose me tre pagat e luftës, ose me pagën direkte 400.000 lek. Po sot pa punë sa kemi? Kemi rreth 4.500 subjekte, cilat do të penalizohen, sepse nuk i bën aplikimet për punojësit e tyre, dhe ne do t'i paguajmë direkt punojësit për cilat ata s'kan bërë aplikimet, dhe projeksioni ynë është që duke mbyllur të dyja paketat, ne do të kemi pak më shumë, pak më pak, po çerek milioni shqiptarë që janë mbështetur drejt për drejt nga qeveria. Pra 250.000 mesatarish, mund të shkojë deri në 250.000. Po, s'mora përgjigje se mbi këtë doja të vazhdoja pyetjen. Sot kemi një shifër të saktë. Vazhdo pyetjen se ta dash përgjigjen. Jo, sot kemi një shifër të saktë sa njerëz kanë dalë të papunë sot? Shifra se thuhet një 66.000 dinamike dhe 61.000 ka raportuar deri tani. Shifra është dinamike. Dhe ajo që ka ndodhur gjatë gjithë kësaj periudhe fazash të rihapjes është që ka pasur shumë kthime në punë. Ndërkohë që ajo që ne shohim nga bilancet e pagesave dhe nga këto verifikimet e fundit është që në një numër të caktuar rastesh që nuk janë pak, edhe pse punojësit janë nxjerrë nga puna, kanë vazhduar të paguhen nga kompanitë, ose me gjysmën, ose me rrogën e plotë. Po, vazhdo Bushat? Tani, unë nga ju mora... Shukë... Po? Vazhdo? Unë nga ju mora... Jo, vazhdo së kërë. Mora vesh sa janë sot të papun në Amerikë, po nuk mora një shifër sa kemi të papun Shqipëri. Por nuk është rëndësishme kjo. Unë kam gjuar një shifër 66.000, pra ndaj doja ta verifikoja. Ja, ta mbaroj. Edhe njëherë, jo, edhe njëherë, ta dash përgjigjen, në Amerikë kanë një gjë të mirë, që kur i referohen në punësimit ose papunësis, kanë një shifër zyrtare, një institucionit pavarur, që del një ditë caktuar. Dhe kur ju bëhen pytje, nuk ju bëhen pytje për periudën midis të dyjave, jo, ne e kemi. Nëse do shifrat operative, ne kemi pasur deri në periudën deri në fillim të muajit maj, kemi pasur rreth 70.000 persona që kanë humbur vendin e punës. Por thashë është dinamike, që do thotë që shumë prej tyre janë rikthyer dhe ne duhet shohim bilancet e fundit të majit, dhe sot jemi në fillim qershorit për t'ju dhënë juve një shifër të saktë mbi ata që janë dhe ata që mungojnë nga ata që ishin. Atëherë, për të ardhur ke thelbi pyetjes dhe për ta lidhur me atë që thamë, që ju thatë që një paketë të tretë do ketë vetëm nëse do ketë nevojë. Sipas një studimi të Bankës Botërore, parashikohet që 38% të pagamarrësve shqiptar mund të humbasin rrogën e tyre. Nëse kjo është plus, minus, pak më shumë, pak më pak, do ketë një paket të tretë që këta... Jo, kam dëgjuar mirë. E keni lexuar gabim? Mund, po doni t'ju nis dhe linkun, e kam parë shumë mirë. Jo, e keni, jo, s'ka nevoj. Unë kam lexuar, po, sepse i kam për para syve dhe ju e keni lexuar gabim. Banka Botërore nuk ka folur kur, për 38% pagamarrësve që do humbasin si vendin e pagës. Por, e zëm... Sepse nuk del llogaria. Po del, fatkeqësisht, mund të ketë gabuar Banka Botërore. Atëre... Pa tjetër. Po sigurisht, për shembull, nuk ekziston mundësia për shembull që ta keni ju gabim, që jeni edhe botërisht i njohur si njëri që me shifrat s'keni asnjë lidhje për shembull, apo s'kjo nuk quhet. Dakor. Se për vizatim kam ashtu mbaruar edhe mund të gaboj me shifrat. Dakor. Problemi është këtu. Po nuk ka rëndësi, shifrat duhet ti thjesht ti lexosh dhe ti mësosh. Nuk ka nevojë që ti krijosh. Dakor. Vizatimi është krijim. Dakor. Të jepet ose s'të jepet. Kurse shifrat nuk të jepet, po do të themi ke thelbi, mos merremi me cicmicë kot.
i kupton. Jo, s'është si smis, po meru me gjërat e mëdha që merë, se shifrat ti nuk i kupton, nuk ke lidhje. Dhe kur thua e ka gabim banka botërore, jo, e tregon që e keni gabim ju, po nga trova unë me shifrat, nuk i prish pun njeri ju, se si po vuhen shqiptarët nga punë shifrave, kjo është problemi. Po ti mos u nis nga ideja që me të sprish punë po ja fus kot. Jo. Se s'është kjo ideja apo jo? Jo, po kur ja fusni ju kot ka më shumë problem. Megjithatë, këtë mund ta marrë kushdo, publikohet nesër dhe kjo mbyllet. Mos merremi me cicmice. Problemi është për këta njerëz, jo, se Smith është një shifër 38% jo, e personave të paguar në Shqipëri, nuk do paguen, e di si është llogaria apo? Po. E bën llogarinë disa persona paguen sot në Shqipëri, e ke idenë? Po. Sepse. Sa janë? Ke pjesën më të madhe që është industri fason, e cila i është asfiksuar eksporti. Ke industrinë e turizmit që në rastin më të keq do përgjysmohet në bazë edhe të atyre që ka thënë vetë shteti hynë për mbyllje për si Covid-i e tjerë e tjerë. Asnjëherë nuk ka thënë as kush që do përgjysmohet. Por, se ka thënë njëri, mund të ketë thënë do bëhet çerek, mund të ka thënë do bëhet tre çerek, po përgjysëm se kam dëgjuar nga asnjë. 38% riskojnë të mbasin pagat. Ju më thoni një shifër tjetër, kjo e Bankës Botërore që kam lexuar unë është gabim. Tani për këtë shifrës tuaj do ketë një paketë të tretë për ore takojmë për ditë njerëz që thon kemi mbetur pa punë. Ky është thelbi. Këta do ndihmohen apo paketat e ndihmës për këta mbaruan? Kjo që pyetja që mos u mbështim kon detaje. Jo, pra se humbe kohë të vërtet. Ajo që ose humbet ju po shpjegova është që çerek. Po mimo, unë jam i ftuar këtu. Menaxhimin e kohës e keni ju. Unë gjithashtu jam i ftuar. Përdorimin e kohës e bëni ju. Unë gjithashtu jam i ftuar, po... Do më dhe t'i abuzon me statusin e të ftuarit edhe bën hedhë valë mbi tavolinë në shpinë e tjetrit. Mund t'i ktheni shqiptarve, për ata që janë pa punë, do keni ndihmë apo jo? Si të smithë se s'kam fjerë fare. Do të ta zgjidhim këtë, se ti për shqiptarët në fakt vuan dhe punon, e di shumë mirë. Të paktën nuk i vjedh, në mënyrë të rregullt. Nuk i vjedh, pak. Në mënyrë të rregullt. Ja pra, prandaj ti shqiptarët i dizinformon në mënyrë të rregullt. Duke thënë të paktën nuk i vjedh. Prandaj ju nuk po jepni përgjigje. Apo jo. Prandaj ju nuk po jepni përgjigje dhe po humbisni në cicmice. Ti do të thuash jo përgjigje ne japun që çka kemi marrë dhurt të marr pyetje. Ti do të thuash që po i vjedh unë shqiptarët, ha? Unë kam marrë këtu. Ti do të thuash që po i vjedh unë shqiptarët. Jo, këtu. Mos ngri zërin. Do të thuash ti. Po. Përgjigje. Mos ngri zërin. Jo, se ngri zërin, po më vjen me jehon zërim. Përgjigje. Ti do të thuash që po i vjedh unë. Un po them që pres përgjigje. Un pres përgjigje. Jo, ti do të thuash që po i vjen unë shqiptar. Nuk mora përgjigje sa njerëz ka të papun. E bën këtë si trim i madh që je kur merr penën dhe kur hap gojen, po në sytë e mi ti nuk e bën dot këtë. Mu përgjigj këtu mua. Ti do të thuash që po i vjen unë. Un po e lë skeni përgjigje, jam dakord s'mora përgjigje, kam ardhur këtu për t'ju respektuar ata që votojnë ju dhe nuk dua të bëj asnjë replik. Asnjë replik. Po më dhatë përgjigje. Po më dhatë përgjigje mirë. Po më dhatë përgjigje. Ju jeni ai që jeni, unë jam ky që jam. Njerëzit duan përgjigje. Patjetër. Dhe ti po ja ndihmon njerëzit që të marrin përgjigje. Dhe nuk kemi aq afërsi sa ti drejtohemi në njëjës njëri tjetrit. Unë juftoj që të m'jep një përgjigje. Sepse, pa tjetër, tani do m'lësht tja përgjigje. Pa tjetër, atë po pres 20 minuta. Bërë mirë që u tërhoqe, sepse për turpin tëndë dhe për turpin e profesionit tëndë, ti fjallën vjedhje, fjallën krim e kenë majtë gjuhës, sa e fletë. Ti mund të athuash, je i lirë të athuash, por në sytim dhe mua ti s'ma thua dotë. Tani,
E thash, ju nuk keni përgjigje, ju nuk keni përgjigje, as për sa janë të papun, as për sa janë të papun, dhe ju ftoj t'i flasim njëri tjetrit me ju, se unë nuk më bën derë të më drejtoni në njëjës. Ti, ju në time, nuk e meriton. Dakord? Sepse... Të mos e kthejmë në personale, unë mendoj... Jo, jo, shumë si çështje edukate, nuk është çështje personale. Ti, në mënyrë përsëritur, ti shpif, ti fyen dhe ti akuzon dhe bën gjykatësin dhe bën prokurorin, po i në sy tim jo. Kam bërë dhe reformën drejtësi, po po, unë po i prokuroj gjykatë, po. Mos më ndërprit, po po, mos më ndërprit tani. Rëndësi ka që u të roqë, kjo është shenjë mirë. Rëndësi ka që juve nuk po jep një përgjigje. Me që ke filluar të mesh me ekonominë. Asa do jep një atyre që ka ngellë papunë. Me që ke filluar të mesh me shifrat e ke rrugën të gjatë për para, se shifrat nuk janë fasheteme, edhe ekonomia nuk është gazetari prokurorialiste. Me gjitha të unë të urojë sukses. As ekonomi kriminale nuk është. As ekonomi kriminale nuk është. Pa tjetër, nuk diskutohet. Të tha, është edhe kriminale, pa tjetër. Mirë që utërojnë. Se ka dhe ekonomi në zezë, ka dhe ekonomi, ka dhe nuk utërojnë gjafare, ka dhe ekonomi informale, pa tjetër, por ti tani më lërë të mbaroj unë, po t'ja përgjigje, edhe mos ndërhyma. Se e për të bërë pytje. Atëre të thash që... Përgjigje s'po marë. Në vlerësimin e parë, prit pra ta japu përgjigje, në vlerësimin e parë, numri i atyre që humbën vendin e punës në pikun e tyre ishte afër 70.000. Të thash që e kam thënë që nuk kam thënë që do kemi një paketë të tretë, po mund të kemi një paketë të tretë. Po. Edhe bëre mirë se e korrigjove veten se nisem mbrapsht the që të doli videoja. Dhe paketa e tretë nuk është e nevojshme që të jemi të qartë. Pse? Sepse të gjithë ata të cilët kanë pasur vëshirësi për shkak të mbylljes së menjëhershme të biznesit, i kemi mbështetur me tre paga dhe tani po disbursohet paga e tretë dhe janë 64.000 e disa qindra persona që po marrin pagën e tretë, të gjithë të tjerët të cilët janë të punësuar në biznesin mbi 140.000 dolar gjirën vit, që ta mësosh është biznesi vogël deri 140.000 dhe pastaj vjen biznesi i mesëm dhe i madh mbi 140.000, i kemi dhënë një pagë direkte 400.000 lekë. Dhe që të mësosh prapë dhe diçka tjetër, kemi vendosur që biznesi vogël të mos paguaj tatim fitimi deri në fund këtij viti. Pra s'ka asë një tatim fitimi, që do të thotë që do të ketë shumë më tepër se sa paga e një paketet të tretë po, direkte, s'ka lidhje me pyetjen, sepse nuk do paguaj tatim fitimi, dhe në qershor, po mi më lidhje me pyetjen, leta bëj telespektatori. Më theja do ketë paketet tretë, as do ketë paketet tretë. Për ata që do ngelen të papun, që nuk do ketë paketet tretë, dhe pse nuk do ketë paketet tretë. Për ata që do ngelen të papun, të po të them, po kje mëndjen këtu, mos e ki mëndjen pse dole blof, po kje mëndjen këtu. Ashtu dhe. Dhe në qershor, do të qojmë në parlament, një program, bashkë për buxhetin e ri parë dhe do të ndryhim në paketën fiskale në qershor dhe do t'ja heqim biznesit vogël deri në 140.000 dollar xhiro tatim fitimin për deri në vitin 2029. Nuk do ketë. Dhe jemi duke punuar këto ditë për të vlerësuar dhe heqjen e tatimit vlerën e shtuar, sepse unë dua që të mundem t'i them çdo shqiptari që do hapi një biznes të vogël dhe do të hapi një vend pune për veten e vet, që ti mund ta bësh këtë dhe s'ke asnjë detyrim fiskal ndaj shtetit përveç tarifave vendore që janë normale dhe sigurimeve shoqërore që janë normale. Kuptove? Po, dakor. Tani, mbasi të mbaroj emisioni, shikoj prapë nga e para, mbaj shënime dhe erës tjetër kur ti flasësh për ekonominë, përgatitu mirë. Dhe mos kap. Ja shumë tulta këto, ja shumë tulta, dhe mos thuaj ka gabim banka botërore. Nuk ka vlerë kjo. Do me thënë, nga këto që më thatë ju, një punojës
i thjesht që ka ngelur pa punë nga një aktivitet fason. Një punonjës që të ka ngelur pa punë se ka punuar kamarier pastrus në një hotel. Dhe papunësia e tij do vazhdoj dhe 6 muajt e ardhshëm. Ky s'do ketë më asgjë dorë në shtetit. Kjo është pa vërtet. Në qoftë se ngelet do ndihmoj. Ti që do vazhdoj papunësia e tij 6 muaj. Po bëj pyetje. Jo, fal. Po. Nga nxjerr ti? Pyetje shumë e drejtë kjo juaj. Sepse ja ta nga. A më bëre pyetje, ta them. Sepse ti për shembull. Po, ti se ti thua, ti thua ti flet me nëse, se e mësuar klasë me nëse kur bën analiza. Sepse nuk ka nxjerr 6 muaj. Nuk ka vend. Se do rri 6 muaj. Nuk ka vend. Se jo 3. Mund të jetë edhe 3. Nuk ka vend të prekur nga kjo krizë. Po nga 6 ke 3, ka një ndryshim apo 77 bën 42. E, po shumë banale, puna është marrim vesh njerëzit në një gjë me kam unë gabim, dakord, po atë kuptojnë në gjë. Për njerëzit mos u shqetëso. Për njerëzit mos u shqetëso se do ta kesh ti e ti do ta kesh. Qof dhe një muaj. Një njeri fason kamarier, pastrus hoteli që ka ngel pa punë, do e ndihmoj shteti këtë apo jo? Gabimi është i imi, dakord. Patjetër. Është. Po, që po, për njerëzit ti do ta kesh kuptuar, besoj që njerëzit janë më të mençur, janë më të mençur. Si kam se që kujton ti. Se po të ishin, po të mos ishin më mëndër se që kujton ti, do të kështë dëgjuar ty sa herë ju ke bërë thirrje për të rrëzuar qeverinë dhe Edi Ramën. Po s'kan dëgjuar asë njëherë. Ure, do japësh një lek. Dhe asë në lagje nuk të dëgjojnë, do japësh një lek. Asë të komëshius të dëgjojnë, do japësh një lek. Do japësh një lek. Përsa i përket, dëgjoj këtu dëgjoj, gjotë amësosh, përsa i përket fasonëve, ne të gjithë atyre, të gjohë pra, të gjithë atyre që janë punonjës në fason, ju kemi dhënë dhe që janë goditur në vëndin e tyre të punës, qoftë edhe për pak dit dhe janë rimarë prap, ose për më shumë se pak dit, e parë ju kemi dhënë 400 lekshin, po, për te 400 lekshin, këtu, digjo, për te 400 lekshin, i kemi dhënë industrisë fason, që e kemë ra këti quditrisht. I kemi dhënë industrisë turizmit, që kemë ra këti se do përgjysmohet. I kemi dhënë dhe të gjitha bizneset produse, një garanci sovrane, 100 milion. I ku kjo, më i ku kjo. Ku të gjithë këta që janë në këto sektor, do të kenë mundësin dhe kanë filluar të bëjnë këtë gjë dhe në muajt e ardhshëm po spunuan nga banka. Çfarë po thuam? Flas për kompanitë, kje mendim, jo punonjësit, kompanitë, për kapitalin e tyre qarkullus dhe që ta mësosh ti, kjo vlen pikërisht që ata të kenë mundësi të vazhdojnë punën dhe të mbajnë njerëzit në punë. Sepse i ka njerëz të specializuar. Po s'do ketë asnjë humbje vendi pune, se unë po pyes për ata që do humbasin vendet e punës. Nga masa tuaja shumë veta do shpëtojnë dhe do akomodojnë. Ka një pakicë të vogël si çdo vend të botës të prekur nga kriza. Faleminderit. Kjo po. Që do ngjen? Po kjo po. Erdhe në. Jo, po un kam një orë që të pyetje po bëj. Të pyetje po bëj. Erdhe në, po, tani a do ketë një paketë të tretë për këtë? Tani që do ketë një pakicë, patjetër që do ketë një pakicë e cila nuk do akomodohet, siç do ketë një pjesë tjetër që nuk ishte në punë fare edhe përpara Covidit dhe do shkojnë në punë, sepse nuk do shuhet papunësia në Shqipëri mbas Covidit. A do rritet në mënyrë galopante? Nuk ishte e shuar përpara Covidit. Po pra, po. Kështu që skeni paketun e mora, dakor, jo nuk shqetësoj mora përgjigjen, dakor. Un mbarova, po. Nuk ka galop. Okay. Jo, nuk do ket asgjë galopante. Ndërkohë që edhe ata që do ngelen pa punë morën përgjigjen nga ju, që s'do kenë gjë. Ata që do jenë puni keni siguruar. Ata ti po bën propagandë tani apo po bën gazetari, s'po kuptoj. Ha? Çfarë bën tani? Prap me mua do merreni. Ska po, vlerë më po mirë. Po ushqen tani, po ushqen krau në ekonomik të revolucionit, me që krau politik dështoj, që po bëndën?
Jo, po do që kraun e kriminelëve dhe të oligarkëve tani, po le pra tani se nuk po e bëj personale këtë punë. Se kush ushqen se cili kë, e dim shumë mirë. Jo, se s'kam pas, më jepet mundësia të ta them në sy, se s'kemi komunikim jashtë kamerave për fatin e mirë të dyve, shko hap fjalorin, sepse je përsërit si më intensivi fjalës oligark, lexo çdo më thën oligark. Ne kam lexuar. Nga vjen kuptimi i fjalës oligark? Për çfarë përdoret? Dhe pastaj jam i bindur që për një lloj ndërgjegje intelektuale që ke akoma nuk do e përdorosh më. Që më kam mbetur akoma, vërtet është, por ata që do ngelen pa punë, besoje morën përgjigjen. Tani oligarkët kujt i digjet zemra? Ata që do ngelen pa punë për fatin e tyre të mirë nuk janë në dorën tënde, janë në dorë të kësaj qeverie dhe janë në dorën time. Për fatin e tyre të keq. Sa kjo qeveri dhe unë për fatin e tyre të keq, kjo s'ka rasti. Do ti, s'do ti. Dhe këtë ata e tregojnë, si që ta kanë treguar shpesherë dhe të kanë hidhëruar me gjithë thirjet që ke bërë për revolucion, që nuk ndjekin rrugën e revolucionit, po ndjekin rrugën e votës, dhe ke dashurti, s'ke dashurti, kanë votuar në shumicë gjithmonë ndryshe nga ti. Okay, unë jam shumë i lumtur që mereni me mua, se kjo s'ka asnjë rëndësi për asë kënd. Jo, më më këtë bërë, më këtë bërë, më këtë bërë. Jo, po ju dilni këtu për të folë me publikun, po dakord. Unë do doja të ishtë... Ta thash pra, mos u shqetësoti se... Ta thash, dhe po ta them prap, i nëvletëson shumë shqiptarët ti. Për që është kjo politikë personalizuse, kur s'keni argumenta, kur s'keni argumenta, që është kjo politikë personalizuse, më? Dhe i të gjithë barikadës tuaj, që merëni ditë natë, bam e bum, si këthe spirit, kur thoshte, o i shkreti punë tuar, bam me këmbe, bam me duar, është, që shqiptarët janë të mëndshur. Folklorik, vazhdo, folklorik, vazhdo. Ti kujton se duke në ndjekur ne, shqiptarët nuk e kuptojnë përgjigjen dhe nuk e marrin mesajin. Mos u shqetëso fare. Nuk shtyrë gjithë jeta me barcaleta dhe avokat në gjeles. Edhe për dhe punës, edhe për saj përket revolucionit. Mos u shqetëso. Për shqiptarët mos u shqetëso. Mos u shqetëso. E shofë sa shqetësoni ju që zdini asë numra. Në kuptojnë të dyve. U të doja të eqe edhe me kolegun Abilekaj, të kemi mundësi të bëjmë pyetjet, përshka këtë kohë së dakordësuar, e cila është drejtë fundit, Abilekaj? Jo, unë doja, me që kishim qështën e papunësis, dhe nuk kemi një zgjidhje për papunësin, doja të kujtoja që ka vëndës i mali zi, për shumë, që ka vëndës i mali zi, po jo kujtoja juve që ka vëndës i mali zi, që për shdo të punësuar të ri, paguan 70% të pagës minimale. Që që mendoj që ka zgjidhje për të, dhe njëzit mund të punësë, një nëzit bizneset punësoj. Gjatësaj periudës së Covidit, kam parë egzaltimin e thashethemit shqiptar në dy drejtime, në dy blogje kërësore. Egzaltimin i thashethemit që pjeset cilit nuk diskutohet, do më thënë, në mënyrë të kanalizuar dhe të institucionalizuar në kuadrin e jetës demokratike e jeni dhe ju që jeni aty në studio. Njëri blok u hap thesi në Amerikë, u hap thesi në Francë, u hap thesi këtu, u hap thesi aty, këta marin aq, këta marin kaq, këta japin 70%, këta japin kaq %. Po me që jemi në një si pas fundit monetar në kombëtar. Po, është pjesë e të tërës kjo. Fondi monetar në kombëtar, para 3 ditë është kanë dhënë raportin për Balkanin dhe tregon çfarë bën Marizi. Çfarë thashë themi ka këtu? A, që ju nuk e keni lexuar fajin juaj, nuk është problemi, mund merë në një ide aty. Problemi është, mos merë me thashë themi. Dhe nuk më ka përgjështruar do të njëri në njërë. Do më lësh të flasë. Do, me që unë pjota fole konkretisht, ju po flisni tani vedhëm në emër të popullit dhe pas zi konkrete këtu. Flisni në emër në kryeministrit njërë, flisni si kryeministr dhe me tërma konkret. Pa punësin, a keni projekt për pa punësin, nuk keni. Ja përgjigje unë se nuk... Po. Do më lësh të ja përgjigje unë të, apo do bësh propagandë këtu dhe luftë politikë. Kemi në asë po fyve. Se të fyve, për qëfar? Po pra, jo, jeni grupi thashethemeve. Këtu nuk po flasim për thashetheme. Ne jemi njerë serios. Flasim për cifra serioze që ka servirur fondi monetar nërkomtar. Në qovë se fondi monetar nërkomtar, do në të ajam tani. E ke 70% e thot fondi monetar, për punësit. Unë e përmunda vetëm si ide, po.
Talen përgjigjet, pa? O, i dashur, të lutem. Kur ju nuk keni kapacitetin që njeriu që e keni përballë aty për aty ta citoni drejt, po të ndryshoni fjalën aty për aty, imagjino tani se si mundet ju të keni kapacitetin që të citoni në mënyrë korrekte raportet financiare. Unë nuk thash fare grupi juaj, thash fola për një fenomen. Shive dhe ne që jemi studi. Thash e themin e kthyer po pa tjetër dhe ju, pra, diskutohet, po flas për fenomen. Nuk citoj asnjë gabim. Nuk citoj asnjë gabim. Më lejnë njerëzit të gjykojnë. Po mos më akuzoj, citoj gabim, nuk citoj gabim asnjë. Asnjë. As FMN-n as ju. Citove gabim. Asnjë. Tani i dashur, edhe një herë. Më lërë të mbaroj se pa. Nuk ka kuptim që s'ka rëndësi kryeministri, po një folës tjetër në studio i ndërhyn pa fund. Më lërë të mbaroj. Fole për Malezi. Më lërë t'ja përgjigjen. Unë mund përgjigjen dhe për Republikën Dominikane. Ti lëri të flatë njerëzit të gjykojnë, qa problemi këtë? Unë s'jam në debat me ty dhe ne nuk më rezulton të kemi në i garë për Bashkinë e Tiranës të dielën. Ti e gazetar, analist, komentator, financier, qarje, puna jote. Unë po përgjigjem, jam i ftuar këtu dhe po përgjigjem. Dhe ajo që unë po them është që këto të gjitha janë muhabete. Ndërkohë që fakti është që po të shikosh shifrat konkrete dhe lëvrimin konkret të paras konkrete, jo të parave të thëna në mënyrat përgjithshme, Shqipëria konkretisht, si çka, një nga rezultatet më spektakolare në luftën me Covidin, dhe kjo sigurisht që është merit e shqiptarve dhe e qeverisë së Shqipërisë, nuk është merit e ndonjë lidhje farefisnore të shqiptarve me Allahun apo me Zotin, ka edhe paketën e dytë më të rëndësishme financiarisht në raport me lekët direkte të vërteta, jo në raport me skemat dhe me mekanizmat e përgjithshëm në rajonin tonë. Ky është fakti. Tani, këto të tjera dhe pastaj, Malizi e bën kështu, dikush tjetër e bën ashtu, ne e bëjmë ndryshe, ajo që është e vërteta është që ne sot që po flasim, tani, sot, jemi në tregun e kapitaleve, nesër do marim përgjigje nga tregu i kapitaleve, dhe nëse do ishte Shqipëria e Andi Bushatit, ajo që është e vërteta, në tregun e kapitaleve ne do të dështojmë nesër. Nëse Shqipëria është ajo që them unë dhe themi ne nesër në tregun e kapitaleve do kemi sukses. Do të shikojmë nesër. Okay, nëse do të kemi nesër sukses në tregun e kapitaleve, ne do të kemi, urdo? Jo, flasim për ne do të kemi një kapacitet. Një kapacitet financiar të mjaftueshëm për të na dhënë mundësinë që të hyjmë në një fazë tjetër. Dhe faza tjetër cila është që, siç e kam thënë, deri në fund të 4 mujorit që mbyllet në shtator, pra fund të gushtit, fillim shtatorit, ne do të jemi në fazë rezistence. Shtator, dhjetor, kur të përgatisim dhe buxhetin e ri, ne do të marim hovin për vitin e ardhshëm që do të jetë një vit ku shifrat mbani mund këtu, dhe mbasi ti mblidhni i shqyrtojmë prap në një emision tjetër këtu, do të shkojnë më mirë se qishin për para Covidit. Në çdo aspekt, edhe në aspektin e papunësis, edhe të punësimit, edhe në aspektin e të ardhurave dhe në të gjithë. Kjo është ajo që po e them. Okej, konçist, pyetje të drejtë për drejtë, po të dhom Bezhit. Parashikimi i Bezhit nga një mundësi secili. Pesimist, prandaj dua të po flisim. Parashikimi i Bezhit e rendit Shqipërinë me minus 9% të GDP-s në këtë vit, që është vendi i fundit rajon, minus 8% është Malizi që është më afër. Dhe ka vende pastaj që si Serbia, të cilat kanë hedhur mbi 6.5 miliard. Ka patur edhe një tabelë. Po, duket se ka rgjia tabelën, po. Në termë të GDP-së shumë e lartë. Nuk është e vërtet. Jo, FMN-n. Nuk ka hedhur 6.5 miliardë. Po që e në të më bedhe? Ta abë fitë të FMN-n. Nuk ka hedhur 6.5 miliardë. Raport i freskët, më i freskët i FMN-s.
FMN-ja e ka. Raporti më i freskët. Në fundit fare. Në rregull. E ke këtu te FMN-ja, ja, ja pritet gjithë. Raporti më i freskët. Po FMN pra. Në rregull. Është në fundit fare. Në rregull, më dakord. Pra, FMN-ja e thot dhe parashikon BSH-i tham për Shqipërinë 9%. Shqipëria me 2.8% të GDP sipas FMN-s. Hyn tek vendet që kanë investuar, kanë hedhur paga më pak në Ballkan. 2.5% është Kosova, duke marrë të 2.8% që edhe garanci sovrane. Po bimë nëzirën që ka të tabelën, të lutëm. O e një. Po, e nëzirën që njërë tabelën, ajo nuk i përfshin garancin sovrane. Ajo është e Bergjit. Është tabela tabela e Bergjit, po. Tani, urdo shikohet tabelën. Tani, është i fundit, është e fundit Shqipëria këtu me shifrat si basjush? Tani, unë shohë fëmënër. Kod përgërstet. Nuk po ju që edhe të shifrat nuk janë përgjësuar. është e fundit aty. E fundit. Të rezulton e fundit aty Shqipëria. Nuk krahasohet, një përgjë, Kosova është më lartë, po. Ajo që me 2.4 tush, sështë garancia, sa përqinë është nuk po hy fare, dëgjo. Tabelat, dëgjo, dëgjo këtu. Dëgjo këtu, o, dëgjo, se mos merrni përsipër të bëni këto biseda, se nuk i keni lidhje me këto. Më dëgjoni mua se bëni qesharak. Mos merrni përsipër. Çfarë do ka flasim për shifrat? Nuk është, nuk janë shifrat. Do flasim për shifrat. Nuk janë shifrat. Dëgjo, dëgjo këtu. Po ja pra sa po ta nxorë tabelën, the është e fundit. Doli tabela. Kur ka dalë? Se kam nuk e njoh, mos ka rëndsi. Rëndsika. Mos u merrni me shifrat. Se është tabelë për të krenuar kjo? Nuk është fusha juaj. Në e minë, rego. Lërja një shifrat dhe ekonomin, atyre që e kanë shkollën për atë punë, dhe punën time nuk e bëni dot që të mësoni dhe të studioni, kështu që merrni me çështjet. Ne mos kanë edhe këto tani, flasim për shifra konkrete, pastaj se të studion me shifra, se kush ka bërë aritmetik në lëndën e fundit të dimë. Ajo që problemi është që me këto shifra me fundim, po. Se jemi edhe në jemi në kufje. Mund të flasim? Po. Apo filloi apo të procesim në një kafe turke atje, ta pim online. I lutem zoti kryeministër, po. Flasun. Po. Po ju thosha, ju dash një shembull dhe nuk ja u dash kot. Shtetet e bashkuara, ato të gjitha që shikoni janë projeksione, zotri, projeksione. Bergji ka një projekcion, dikush tjetër ka një projeksion, edhe ne kemi një projeksion dhe nuk është as pak çudi që ekonomia shqiptare të humbasi 9%. Mund të humbi dhe 10, mund të humbi dhe 11, mund të humbi dhe 6. Këto janë projeksione. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me gjithë ato institucione fenomenale që kanë, bën projeksionin e punësimit dhe gabuan me 5% projeksioni me realitetin e punësimit. Pra ato janë projeksione. Ajo që mua më impresionon është pse ju jeni mirë që shkon hapni raportet para se të vinë në emision dhe kapni një shifër. Po pse shkoni gjithmonë pikërisht aty ku kapni një gjë mbrapsht që thoni ne jemi të fundit, ne jemi më keq se të tjerët. S'ka më keq, pse e keni këtë? Pse? Pse ju çon gjithmonë? E para ne punojmë me këto raporte. Pse nuk ju çon më herë? E para punojmë me këto raporte. Patituria të bëni gabime pozitive. Ha? Pse patituria ju çon gjithmonë në gabime që janë? Po padituria e kujt tani? Padituria e qeverisë. Studioni këtë. E para një në këtë me këto raporte punojmë çdo ditë, nuk i shohim para se në mision. Po ajo që na shqetëson është çfarë ndodh me ekonominë e Shqipërisë. Po shifra, ju se ju ndoshta nuk e ndjeni, ju nuk e ndjeni shifrat çdo ditë. Nuk e ndjeni ekonominë e vendit, po. Ju kanë ndjen. Ju është rritur numri gjysmykeve nga shifrat, e vërtetësh. Do të thotë ministër, gjithsesi është normale që gazetarët shkojnë te problematika dhe normale që qeveria të dojë të flasë për arritjet. Patjetër, patjetër. Dakor, unë Bushati të fundit. Puna është, keni për mua ndonjë pyetje tjetër se ju kam thënë gjithmonë, mos hajdeni në studio me shifra se mbyteni në ilug ujë. Jo, po. Merri me këto tema të mëdha që i keni më kollaj, që ti se atë bëni budallëkun dhe më të madh, po të paktën është i diskutueshëm. Pushat dojtë fundit, do të jap një fjallë, nuk e mbaruar, do të vazhdojsh? Jo, s'ka të tjeti. Ideja është që neve flasim me shifra dhe flasim atë që, dhe nuk e mohojmë më të që flasim. Ju anisa, ju adhash atë mund, ma e mi të realizoj pak qëfar ka thënë kryeministrin datën 23 prill, a kur është, ma e pëshika të se, ka me datë kur e ka thënë. Nuk e se të adhash, në tonë, po, ja, ja është.
më falë. Kryeministri ka thënë në datën 13 prill, ka thënë, do të jemi gati në 23, në 13 prill, në 13 prill, ka thënë, para në komunikime publikun, do të jemi gati 23 dhe 25 maj për paketën e tretë. Pra çdo përfitues do të mbështetet për të rezistuar pa maksin e zbrazjes së arkës deri në fund të majit. Është konsideruar si një pagesë vetme, 10.000 nga turizmi, 66.000 punojnë se të s'ka rëndësi. Paketën e tretë, thotë kryeministri. Nuk thotë në qoftë të se do të ndodhë kështu, do ketë paketë tretë. E ka garantuar paketën e tretë. E dinë çfarë po thotë kryeministri sot? Po thotë diçka para. E dinë çfarë thotë Banka Botërore? Që Shqipëria e kishte nivelin e borxhit aq të lartë se nuk mund të përballojë ndihmën e biznesit. Për këtë duhet ja llogari kryeministri, jo të na thotë tu, mos u merrni me shifra. Kryeministri s'merr me shifra fare. Nuk di sa është GDP-ja. Problemi është që këtu këtu është kryeministri ka thënë tre pakete tretë. Banka Botërore thotë tas mund të merrin masa Shqipëria dhe Malezi, se e kishin borxhin shumë të lartë. Të përgjigjet. Okej, okay, japim mundësi të përgjigjet po. Eni, tani këtu kemi një problem që na ka dalë, se tani o e ka drejt Bushati, o e ka drejt ai tjetri, sepse Bushati vetë pranoi, siç është dhe e vërteta, mbasi edhe Bushati u nista e bëri gabim, që unë kam thënë mund të kemi një paketë të tretë. Jo do të kemi një paketë. Unë kam fjalë për fjalë, nuk merrem kush ka drejt, kush ka drejt. Nuk doli kryeministri, aty këtu ishte. Ka folur Edi Rama Bileka me një letër që lexo. Edi Rama, ta, Edi Rama ku? E ke Edi Rama në 13 aprill 2020. 2020, 13 prill. Kush e shkruan letrën, kush e shkruan? Letra zbardhje e asaj keni thënë juve. Po, prisni 2 minuta te një video tani, e kam këtu. Me zbardhje tuaja. Zbardhje kryeministrisë, na vjen e gasmë. Na vjen e gasmë kryeministri. Bushati që e solli më parë të shembull, e pohoi dhe vetë që unë e kam thënë mund të kemi një paketë tret. Bushat mos ja bëj dorës ashtu, sepse ja bën vetes. Se ti vetë the, po... Mbaj përgjësi për ato që keni thënë vetë, jo për ato që thotë Bushatit. Ti mbaj përgjësi për fjallët e tua, jo Bushatit. E dyta, po nuk mund më tregosh një letër që e ke zbardhur zotrote... E ka zbardhur kryeministria, e ka sjellë të zbardhur, sa e flisë në juve, e sjellë kryeministria të zbardhur. Ne te kaluam e bëm këtë, e morëm një përgjigje për këtë kryeministri thotë, mund tani nuk e zgjidhim përveç se po të kemi video. Nuk ta zgjidhim vetëm po të kemi video. Nëse regjia zgjidh video. Po me muhabet se shifra nuk na interes, nuk të intereson. Okej, Bushat, do doja të pyetën e fundit nga Bushati, sepse kemi edhe panelin tjetër për kronikën Bushat e fundit. Ka një deklaratë të kryeministrit kur teatri do bëj me kompaninë Kulla, i cili thoshte shteti s'ka para, fusha prandaj do... E cilën kompani e Kulla? Fusha do bënte Kulla dhe teatr. Që shteti nuk ka para, prandaj po ndjekim këtë lloj partneriteti me privatin për të ndërtuar teatrin. Muam duket pak e çuditshme dhe pres të kemi një përgjigje se si pas krizës të pandemisë, kur të gjithë shtetet, se ne jemi si Gjermania, do jemi më mirë, po shumica e shteteve do jenë pa tjetër më keq, ne gjejmë para 30 milion euro dhe për të bërë teatrin. Kur as tre fishi s'kemi dhënë dot për gjithë dëmet për të paguar paketën e parë dhe të dytë. Qa s'kemi dhënë dot për paketën e parë dhe dytë? Sa shkojnë paketa e parë dhe dytë? Nuk bëhen bashkë sa tre fishi i shumës që do merret kredi për teatrin. Pra këto lek, dikush mund thoshte, mund t'jepe natyre që do dalin të papunë. Ju thoni nuk do dalin, po nuk ka rëndësi. Do me thënë, për para s'kishim para për të ndërtuar teatrin, gjenim 30 milion. E kuptova. Ta shpjegoj. Po. Ta shpjegoj. E para punës njëherë, shqiptarët, për shumë, me që ti i ke merak, nuk e bëjnë këtë pytje. Sepse çdo shqiptar i zakonshëm, edhe pa shkollë, që ka punuar në emigracion apo në Shqipëri, dhe nuk është marrë me llafe vetëm, e di shumë mirë që nuk merret kredi dhe s'tjep njëri kredi për t'i dhënë lek në dorë dynjas. Kështu që krahasimi i këtyre dy shifrave nuk qëndron. Sepse marja e një kredie me garanci sovrane për 25 apo për 30 vjet nga bashkia e kryeqytetit është komplet tjetër
nga dhëmarja nga aparat që jepen direkt njerëzve sot për sot. E kupton tani që që para 6 muajve nuk i kishim. Mos u fut. Që para 6 muajve nuk i kishim. Absolutisht. Me gojën tuaj. Absolutisht e vërtet. Ta shpjegoj. Po patjetër, ta shpjegoj. Patjetër. 100 milion. Absolutisht e vërtet. Gjatë muajit mars, prill morët 100 milion tregun e brendshëm në borxh. Nuk është e njëjta gjë. Ja dhe profesori tjetër i financave. Ska profesor në këtu, na i morët borxh 100 milion banka shqiptare. 100 milion euro. Mos e bëj, mos e bëni bisedën si te klubi i lagjes, profesori shifrat, përgjigjuni për pyetjes më se. A mund të po si të përgjigjem kur unë ka filluar përgjigje ndërhyn tjetri dhe thoti morët 100 këtu ke lagja. Po kush shef bisedën do shofi më shumë profesori shifrat lafe parazite se sa në një mesazh për njerëzit. Mos shpjegoni shpenzimet pra. Që nuk merren borxhe thatë nuk merren borxhe për pagu. Ne po e zhveshim çdo lloj bisede, po e bëjmë shumë racionale, ju mundoni ta çoni si në bisedë ke klubi i lagjes. Do të bëjmë mos ndërprisni pra. Dakord, dakord. Mos më ndërprisni. Dakord. Si dakord? Mos nuk prit pra. Po po. Ti s'më ndërpreva, tani pse u fut edhe ti kot ku për çfarë? Për mbrojtje tjetrën aty. Atëre. Ne kemi hyrë në një fazë tjetër. Dhe jemi sot, pikërisht sot që flasim, jemi në gjendje ta bëjmë këtë. Jemi në gjendje ta bëjmë këtë, sepse e kemi plotësisht të mundur që në kushtet kur po synojmë një program tërësor, agresiv, financimit të ekonomisë dhe investimesh, kjo është një pjesë relativisht modeste në të gjithë blokun e investimeve që do bëjnë. Ju do ta shikoni shumë shpejt. Brenda qershorit ne do shpallim planin kombëtar të rimëkëmbjes. Dhe ai plan është një plan që synon një injektim shumë të fortë në ekonomi përmes investimeve dhe që synon një nxitje shumë të fortë të punësimit. Dhe ajo që thash për biznesin e vogël është vetëm njëra pjesë. Pjesa tjetër është injektim në ekonomi për të krijuar. Zoti kryeminist, atëherë sa më shumë xhiro dhe vende pune, sepse kjo është situata. Tani un po them që edhe sot po të ishte e mundur të bëhej projekti siç un doja që të bëhej, un prap them që ishte varianti më i mirë. Megjithatë, sidoqoftë, në rastin konkret, ne Bashkisë Tiranës i kemi dhënë garancinë sovrane dhe Bashkia e Tiranës shumë shpejt shpresoj do të konkludojë një marrëveshje me institucione financiare ndërkombëtare që do të jetë shumë e favorshme dhe do të jetë absolutisht e mundur që të financohet teatri kombëtar dhe sigurisht që nuk mund ta linim Shqipërinë pa teatër kombëtar, sepse zbuluan papritur që kjo tokë ishte toka e shumë i thtarëve të Shakespeare-it dhe të Molière-it që papritur e pakujtuar undjen të terrorizuar nga fakti që po humnin godinën ku shkonin çdo natë, e mbushnin plot. E po të mbrosh atë që bëhet teatri me fjalë. Kistin, paguan biletë. E po të mbrosh edhe atë masakrë që bëra aty vetëm nuk e di. Tani të bëj një pyetje unë, a ishte Renea te teatri apo? Masakrën. Atë akt barbar. Unë nuk e mbroj. Që thanë mediat e huaja, akt barbar. Unë shiko këtu, shiko. Mediat e huaja. Le Monde flas, ë, aty. Para një herë e para punës një herë, Le Mondi, edhe kjo është një gënjeshtër, sepse Le Mondi aktin barbar e ka në thonjza. Jo, ta shpjegoj unë, kam pasur, edhe pse e them të, po më po, pa tjetër më ju, bërni ato gjeste, se thonjzat janë një nga shenjat e piksimit që ju e keni hequr nga ortografia gjuhës shqipe, nuk diskutohet thonjza, me çfarë merresh. Po pse po ja them të e kanë thonjza? Për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse kam pasur një bisedë me Le Mondin dhe më kanë dhënë edhe të drejtën e replikës,
kam shkruar dhe replikën dhe më kanë thënë shprehimisht që titulli është citim i njërit nga personazhet. Dhe kjo nuk ka pikë rëndësie, mund ta kishin shkruar edhe ata. Që ata e kanë zgjedhur kot. Mund të shkruaj jo Lëmondi. Dgjoj, pse ta thash? Citim që ata e kanë zgjedhur rastësisht. Për të që nuk kanë shkruar, jo. Nuk ta thash fare që nuk kanë shkruar. E kanë nxjerrë në faqen e tyre online, kanë marrë këtu gjithë atë bolorinë, gjysmën e vërtetës që është gënjeshtra më e madhe. Janë impresionuar, jo vetëm Lëmondi, po dhe tjerë. Kazan, edhe Kazan. Kanë bërë artikull të impresionues. Por, mos lëri ironit. Por, kur mendoj që i kanë thënë shumë më tepër se kaq, edhe atyre që bën kullën e Eiffel, edhe atyre që bën qendrën Pompidou, qendrën Pompidou, di çka bën Lëmondi që në Pompidou apo jo? A di çka bën për prishje, nuk po flasim për ndërtim. Këto e keni nxjerr. I keni nxjerr disa herë, por na mbushur mend ai duhet rezultati. Po flasim për prishje tani. Për çfarë po fleti? Për prishje, jo për prishje. Po. Po kur u bë qendra Pompidou, që ta mësosh ti, u prish që kur u bë qendra Pompidou, që ta mësosh ti, u prish gjysma e një lagjeje monument kulture në zëmër të Parisit. Gjysma. U prish me buldozer, u rrafshua. Edhe u bë nami zi, edhe i thoshin shkatruan zemrën e Parisit për të ngritur një rafineri. Dhe sot është një nga krenarit e Francës. Si që do jetë nesër, të api kontarë që do ndërtojmë ne. Kështu që s'ka problem fare, si me stadiumin e ri, ku Bushati që është ndjekës i futbolit, shkoni maskuar që mos ta shofin që është ai që nuk do të ndërtoj stadiumin i ri, edhe në teatrin kombëtar, taksirat e keni do shkoni me shall, me gjyslyke, me kapele që mos ju njohin që dolët për të mbrojtur atë gërmadhën që un habitem një herë si habiteni, se ka 22 vjet që them duhet prishet. Ka 22 vjet, duhet kam thënë sot. As nuk i mshirë fare. Dhe kur i kam çuar, kur i kam çuar thjesht për kulturë dhe për dije gazetarëve të Lëmondit dhe të tjerëve ato fotografit e realitetit, nuk e besonin që ishte ai teatri për cilin u bë kuazi revolucioni Bushatit. Jo, unë atë pyetje e tham, ishte Renea apo jo te teatri? Sepse kemi kryeministri ka thënë që çfarë ishte? Renea. Sepse kryeministri tha që ishte brenda ministrisë të armatosur, thot ka thënë kryeministri në parlament, ndërsa ministri i brendshëm në seancën e fundit tha Renea e ka qenë teatri për arsye se ka pasur nevojë për kontrollin e godinës. Ka bërë verifikimin e godinës për parandaluar rrezikun. Tani ishte apo s'ishte? Këtë beson? Si këtë besosh, po nuk të duket e njëjta gjë kjo? Duket jo, e ndryshme kjo? Jo, ju e keni thënë se s'ka dalë nga teatri, ka qenë brenda ministri. Si jo? Jo, po s'është e njëjta gjë, siç e ka njëjta gjë që Renea është në ministri dhe Renea shkon te teatri brenda godinës, nuk është e njëjta gjë. Sepse juve jeni akuzuar që keni futur Renea për të ndryshuar teatrin. E keni mohuar, ndërsa ministri e ka pohuar. Juve jeni, e di si jeni ju apo jo? Ja prap. Unë nuk e di, domethënë se si jeni ju. Tani fjalët më janë fjalë për fjalë to. Megjithatë, çfarë jemi? Ne kemi fajin tani. Juve na rat, me juve do merremi. Qartë, qartë. Sa muhabet është. Se kush i rat tjetrin? Ajo nuk diskutohet po. Un aty për të qenë sakt, se ju natyrisht ju thonjzat nuk i njihni, keni harruar si shenja piksimi, tani keni filluar të hani edhe kalzusit, për qënë sakt. Unë kam bërruar gjuhet rësi, nuk ma me të tash me kalzusit, me asme thonjësat, me edhe Bushati. Unë jam pyetur për atë videon me trupat me armë. Për atë jam përgjigjur, zotri. Po pra, nuk jam pyetur kush është futur brenda në teatr, sepse ju shqetëson juve që Renea, ju keni thënë, sepse ju shqetëson juve që Renea të ishin brenda ministrisë armatosur për punën e tyre, këtë nuk e di. Kjo është fjalia, fjalë për fjalë. Po, patjetër. Po. Ministri thotë, ka qenë te teatri, ka bërë verifikimin e godinës. Renea, ka thotë ministri. Ka bërë verifikimin. Ministri e kupton pra, që po flisni për çart apo jo? Po flisni për çart. Po flasim për dy dëshmi. Ne folur për çart. Për një krim. Tani, tamam. Un po flas për morzotri, videoja që kemi pasur para syve ka qenë videoja e një trupe të armatosur që dilte nga Ministria e Brendshme dhe hynte në furgon. Apo jo?
Apo jo? Kemi folur për Renea. Nuk kishte lidhje fare me protestën. Po, ju keni thënë Renea nuk kishte. Po nga po dilte nga teatri, po dilin ata natën. Renea nuk kishte. Po pro. Të nesërm. Ju keni thënë që Renea s'ka ndurë teatrit. Në këtë rast avokat Gjela thot Amanet Mushkat Anton, s'kam ç'a them. Kush kuptoi, kuptoi. Jo, edhe unë kështu them. Okej, po Pushat, shoh që do të vesh atë. Jo, unë doja të bëja ministrin hyri Renea, doli Renea. Po, mirë. Ç'është? Ç'a po ç'a mban brisi kryeministin? Po s'mban brisi as për Renean. Po ç'a do mban brisi kryeministin? Apo për ku e pim kafe neve? Do tani vetëm për kafe tona ke folur. Ra niveli ulë. As për papunësin, as për këto, as për ekonominë, as për Renean. Pushat, para se të kaloj te një pyetje që do bëj vetë për Kosovën dhe Shtetet Bashkuara. Padyshim. Unë doja të bëja vetëm një ndërhyrje me atë se është shumë e bukur ajo që thotë kryeministri, që Bushati shkon fshehta stadium. Unë kam shkuar, kam parë ndeshje dhe nuk jam fshehur fare, po vetëm mendësia e diktatorëve i shef ato që bëjnë, që kjo është vepra ime, nuk është bërë me paratë e shqiptarëve dhe këtu duhet hynë vetëm ata që më pëlqejnë mua dhe madhështinë time. Por kjo nuk ka rëndësi. E dyta që unë kam, kënaqësia ime më e madhe është kur shkon ti atje në stadium. Shkoj për të parë kombëtaren dhe Francën. Spektator si në çdo stadium të Evropës. Për të parë kombëtaren dhe Francën. Kam shkuar dhe në Elbasan me gjithë se nuk më pëlqen stadiumi, po mos i ymë këti debati, kjo është e para. Ska rëzi, aty të shkon di unë knaqem, që unë e si zotni atje dhe shef ndeshe si zotni. E di qëfar më shqetson mua, se në përgjithësi u dhejzve kur ju vjen fundi e kam provuar dhe me Fatos Nano dhe me Sali Berishën, kur i vjen tatë pjeta meren personalisht. Këtë gjë kam bërë gjithë me gazetarët. Kjo është shenja më e mirë kur të vjen fundi pushtetit. Tani të bëj dhe pyetjen. Të bëj pyetjen se këtë e kam pozitive. Një sekond. Shenja fundit është kjo. Shenja fundit. Është, jo. Më lërë të baraj. Mos bësh debat për temat. Dere fundin tim kënja 15 vjetë që e parashikon. Një sekond. E para punës njerë, është shumë e ullët nga nga jote që bënd të krasim. Sepse unë e di shumë mirë historinë tënde dhe e di shumë mirë të marurën personalisht në rastet që përmënde. Dhe nuk ka asnjë lidhje. Asnjë lidhje. Fare. Unë ty sot të kam për balë dhe përfitoj nga rasti të të përgjigjem naturisht edhe duke të thumbuar, ndërko që ti me çekan edhe me goshta për dit, ku do ku del, nuk lë fjalë pa thënë, shpifje pa bërë, dhe akuzë pa ngritur sigurie prokuror në kohën e komunizmit, jo sigurie gazetare. Tu po shpif një ju, tani po nuk është vëndi, prap është personale, nuk është vëndi. Ti duhet ta dëshmërë, jo, pa tjetër, ti je shpifës, nuk diskutohet, profesionist, por... Ju jeni krye shpifës. Po ju drejtojmë prapë me ju, jeni krye shpifës. Ju jeni krye shpifës, sepse unë veten time e kam lexuar që keni shkrujt për mua në kurban, kur ishit ju në opozit. Tani që nuk ju pëlqenjë, që jeni hape kurbanin qofë se ke shkruar vetë. Nuk ka problem. Në qofë se ke shkruar vetë kurbanin, se me atë i ke bërde lekët, hape që ke shkruar për mua. Prandaj po të themë. Hape që ke shkruar për mua, që që e mbyllim të debat. Prandaj po të themë. E mbyllim të debatin se kush është shpifës. Tani, ta bëj dhe pyetjen e fundit, atë bëj dhe që... Që ti je shpifës, kjo është botërisht e njohur. Por, që ti shpif nga mlefi dhe jo se vëgjoba, as kjo nuk diskutohet. Mlef për kë? Nuk je kur i kategorisë jemi një vëgjoba. Unë kam më shirë që jeni kata ndisur shumë, jo mlef. Duhet të, jo. Mënyrën si jeni kata ndisur, ju mu vjen më shirë, jo mlef. Po një minutë të mërëj. E shef në jërë vetën pas shirë. Nuk ka problem. E shef të, po pse ti thua është djetërit shpifët qash? Êshtë fakt, ë? Êshtë njësoj si ti thua është hajdut vrasës kriminel, këshu është dhe ti thua shpifës? Jo. Po me sa duket, po ju shkrujnë mesaje që keni dalë keqë sot dhe unë bët qëtësin. Shife njërë telefonin. Keni dalë keqë sot. Mund të të listoj
me qindra shpifje, me qindra, jo me dhjetra, me qindra shpifje drejt për drejt në adresën time, jo për tjerë. Si ato të bildit, me qindra, do pinë i kafe dhe do pendohesh. Do pinë i kafe dhe do pendohesh si me bildin. Kështu the dhe për bildin. Lejtë, ja, edhe kjo është shpifje. Edhe kjo është shpifje. Edhe kjo është shpifje. Ja, kjo është shpifje. Unë ajdutit i them ajdut. Njësë të vërteta... U ajdutit i them ajdut, kriminelit i them kriminel. Ka që di unë. Po, të kalojmë ke pyetja tani? Po. Të kalojmë ke pyetja? Dhe të dyja këto ti mua nuk i thua dot, Bushat. Përveç se duke shpifur. Si që juve nuk më thoni do të shpifës. Dhe ajo që... Si që juve nuk më thoni do të shpifës. Dhe fundur sërisht në personal. Të tëra, po t'i them që të kema të punë. Me qingijet që keni rreth e rrotull, mund cileni si të doni, po keni umë sensin e realitetit. Ju lutem zotrinj, si mund t'i thua shtjetit shpifës, dhe kjo nuk... Dhe ju nuk përdor një opinione. Je shpifës profesionist. Po të kanë shkruar në i mesaj që ke dalë keqë? Sepse je i mlefosur dhe sepse je ideologikisht i marë fund. Për këtë shpifti. Por, ti duhet a thua shkëtu që adok a i krasimi nuk qëndron, pikrish për faktin se unë as të kam kërcënuar në njerë, as të kam fyër në njerë në publik, se më shpifës që është lafdrime? As të kam bërë gjërat cila ti i ke vuajtur në të shkuarën. Lafdrime shpifës, a? Shpifës është lavdrim, a? Është fakt. Fakt. Dhe ato që thash unë jam fakte atë. Natyrisht që unë jam gati... Si ato të bildit? Unë jam gati të aprovoj një vjetra herë në gjukat në turqit e shpifës. Ajë shumë po ju meret goja sa nuk ju qëndron dhe argumenti. Do t'alëm personale. Ta bëjë pyetjen? Ju lutem së trinë, t'alëm personale. Po e s'kam pa në jërë më keqë. Mua po meret goja. Nuk t'kam pa në jërë më keqë. T'alëm personale, ajde ke pyetja pushat. Qëfë se kejmë pyetja. Po shifu, ke ekran për pala, shifë në ekranin. Je keqë dhe më ftyrë më, po s'ka Jo, shqip vetën tate, po të këthemi se këto janë cicmit se pa vlerë, nuk ka vlerë. Po të shofë, që të shofë vetëstim, s'ka në problemë. Si, jeni keqë, gjitha ta që njofi se del për ditë. Sa po të bërë një shpifje, se piva kafen dhe u pendova, kjo është shpifje. Sa po shpifni se nuk thash këtë, po e ke umbur, nuk kemë së punë e receptorë. Bushat, po patë një pyetje, po pyetje kam, po se unë jam për t'i lënë këto cismice që si vjen asë njeri. Përfunduam prapë personale. Zoti Kryeminist. Po, ti e për t'i lënë ato, pa tjede. Zoti Kryeminist. Ti e për t'i lënë ato, pa tjede. Ju si lini do. Zoti Kryeminist. Ti ke gollajt shpifësh nga mjezit dhe indarket, shashët, t'akuzoshe, ti ngresht, ti ullësh njerëzit kriminella e lëdut ti. E ke gollajt. E din gjithë shqiptarët. Po jo këtu me mua. E din gjithë shqiptarët. Dhe gjotani. E ke gollajt shumë. Problemi është... Pikërisht e din shqiptarët, prandaj jam unë këtu ku jam, Bushat. Me avdyllaj e me këta, me avdyllaj, me avdyllaj, e aty të gëzosh, nuk s'kam asi probleme këta. Bushat, por, pytja ime është që unë kam qënë për shumbull lavdruas kure kam dëgjuar kryeministrin dhe me vërtem është bërë qefi, mund të bënd të Edi Rama, po kushdo tjetër, kure dëgjova që mori një loj pozicioni më pranë të majtës ju mbaj mënd para 2013-ës paktën verbalisht, kur ju bëri thirje biznesmenve të mdhej shisni jahtet që të paguani pagat e punëtorve. Dhe edhe kam reflektuar në shkrimet e mija që kjo më duke një lëvizje pozitive. Zoti Kryeministër, nuk kuptova këtë tjetërën, nuk kuptova këtë tjetërën, që pse me njërë në të njëjtën ko në zorët dhe aprovuat një ligj që është aktualitet dhe sot, që t'i hiqni të vëshën atyre që do blejnë jahte. E këtheu presidenti sot. Po pra, ka një gjë që nonsens, nuk e kuptoj. Po si të ta kuptosh ti, Mërë Bushat, si të ta kuptosh? Si mund të kuptosh ti këta? Ja ta shpikoju. Po, atë po presë. Nëse ti she hartën e me zdehut, që me sigurje ke parë, nuk ke dyshoj, ti she që në të gjithë hartën e me zdehut, Shqipëria është një vrime zez në raport me gjithë fluksin e qarkullimit të jahteve në me zdeh. Dhe natyrisht që kjo ka
arsye të ndryshme, po unë po flas për këtë mas. Kjo mas nuk është më Bushat, o Bushat, nuk është një mas për të hequr të vëshën për ata që do blejnë jahte në Shqipëri. O Bushat. Edhe për ata. Sepse njerëzit që mund blejnë jahte në Shqipëri, më le ta mbaroj, më le ta mbaroj, Bushat. Vetëm mos e humb qetësinë. Mund blejnë jahte në Shqipëri. Mos e humbni qetësinë. Janë tani. Po shi si thon Bushat. Për çfarë është kjo pjesën tani? Po s'ka vlerë. Ju lutem zotrim, vazhdo me përgjigjen se jam në fund të minutave. Ju lutem. Njeriu që kur kapet keq ngacmon pastaj personin. Mos u merr me personin, shiko. Me personin u morët ju gjithkohon. Lëre mesazhin. Po, po. Jo fare. Me këtë jam. Un jam vetëm për mesazhin, jo për mesazhin. Botërisht e njohur. Tani, po për shoku kriminelve nuk jam, shoku banditve nuk kam, nuk jam. Paramen e bandit nuk kam darë. A mund të bashdoj unë tani? Pa tjetër. Lere propagandë tani. Pa tjetër. I mua ti dhe të gjitha ta që mua më asociojnë me të tila gjëra, thjesht më merit keqen dhe më shtoni shëndetin, Bushat. Unë po juftoj të lëm këto janë debatet, meremi me Thelbin. Unë po juftoj po të lëm këto. Po pra. Po t'ja përgjigje ty më zotëri, për çan futesh tashti edhe më nga po për çan po mbiet çfarë përgjigje. Duhet në mes të jateve Bushat, Bushat, Bushat. Je... Pse personalizon? Po sepse po t'ja përgjigje për ty, po t'ja përgjigje çfarë personalizon. Me pjesën e parë lavdruse, prap personalizon ja debatin. Ja të përgjigjet ju lutem. Si lavdruse, faleminderit, po se ke kuptuar gabim ti të majtën time. E ke kuptuar gabim atëre, e kupton gabim tani dhe do kuptosh gabim gjithmonë, sepse ti... Derë në 2030, ana që do jeni në pushtet. Gabim do e kuptoj, po. Fatkeqësisht për një qudi shumë të madhe timen, po ti je një komunist i lodhur që s'ke lidhje as me vetë komunistët. Je më keq. E majta jote është një e vdekur, e kalur dhe marë fund si kam... hy me kohë me vakë, s'ka lidhje fare me të majtën timen. Po si kjo është temë tjetër. Po. Më le ta mbaroj. Nuk ka lidhje pra. S'ka lidhje. Lavdërimi yt është kot, është i gabuar. Hidheni poshtë, qefim bë. Po, dakord. Se i majt ti kujton se i majt është ai që është kundër të pasurve. E kupton? Ti kujton se i majt është ai që shkatron pasurinë e atyre që ja kanë më shumë. Edhe një gjë ti nuk është ai që punon për 10 veta. Ai që punon për 10 veta ndër gjithë tjerëve nuk është i majt. Absolutisht. Ai është bandit. Jam shumë dakord me ty. Këtu brand dakord. Jam shumë dakord me ty. Jam shumë dakord me ty që nuk është ai që punon për 10 veta. Banditin ta mbash për vete, se banditizëm është kjo lloj gazdarie dhe kjo lloj mënyre të bëjt analizë që bën ti dhe të tjerët, që bazohet tek këto etiketa. Sepse nëse unë do punoja për 10 veta, si që propagandon vetë të bërë. Unë spërdora vetë filluat me epitet, kur spërbalua do debatin, kur s'kishit shifër pa punësie, kur s'kishit paket të tret kaluat personale. Më lërë ta mbaroj. Unë njuftova mbi 10 tërë jo personale. Është kjo loj gazetarie dhe kjo loj mënyre të sjellur në mbështetje televizive. A keni përgjigje? Dhe kjo loj mënyre të akuzuar të njerëzve. A keni përgjigje? A keni përgjigje? Përgjigje po taja po ti ndërhy. Më lërë ta mbaroj. Po pra të po presë. Ti me mua në sy, jo. Kalova 2 orë s'mora asnjë përgjigje. Me mua në sy, jo. Kalova 2 orë s'mora asnjë përgjigje. Përgjigja është kjo, që ne kemi kaluar një ligj për turizmin e detit, dhe pjesë e këti ligji është dhe kjo mas, e cila nuk është për shqiptarët që do blejnë jahte, se 10 shqiptarë, apo 15, apo 20, nuk ka lidhje fare, po të them. Pra ju kur i thatë qisni jahtet, ta lëtrapin me dynjan, se pak janë këta. Atër kushti, kur janë pak, kushti shesi jahtet për një më punëtor. Po e kupton që e umbët fare. Mose prish gojën, më lërë të mbaroj. Ju keni gjithë kohën që keni prish gojën. Më lërë të mbaroj. E keni prish gojën gjithë bërë. Prish gojën fare unë, fare. Po vetë ta të shisë një jatet, pra të shesin një gjithë që se kanë. A kam mësit keni për teatr me popullin, kur dollit ta këta të shesin jatet. E kam pasur
Tani thua s'ka njërës me jate. Se është dhe lidhë drejt për drejt, e ka të vështirë, të lutam. Ju e dini, po ndërryt ju, unë pushova. A mund të mbërë? Pa tjetër. Mos ingri duart ashtu se nuk të shkojnë, uli duart. Ta vazhdoj. Zoti kryeministri, fjala është për ju, po. Po t'isha unë që punoja për 10 veta, nuk do t'ishte, me që flasim për shifrat, shifra e taksave të atyre 10 vetave, derdhur në buxhetin e shtetit shqiptar, shumë herë më lartë se sa taksat e po atyre 10 vetave, derdhur në buxhetin e shtetit shqiptar para se të vija unë. Është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Nuk do të thotë gjë. Manipulim. Qeveria ime ata punojnë më shumë tani, apo punojnë më shumë. Shumë më tepër taksa. Do të thotë gjë. Është e pavërtet. Nuk është, nuk figuron në shifra. Ata kanë më shumë biznese tani, ata janë zgjedhur. Ata kanë krijuar monopol truste. Ata punojnë në çdo sektor tani. Dikur kishin një sektor. Është e pavërtet. Tani sigurisht do të punojmë shumë taksa. Është e pavërtet. Ti ulën dividendin, po çesmo dividendin aty. Cila është vërteta? Cila është vërteta? Cila është vërteta zotë? Është e pavërtet. Si është e pavërtet? Sepse po flas për të njëjtat, po flas për të njëjtin volum. Nuk po marr çfarë janë rritur. Dhe nëse janë rritur, ju jeni të parë që duhet gëzoheni, o Robin Hood. Stam gjën e fare. Të parë që duhet gëzoheni. Nuk e thash, nuk e thash. Problemi argumentohet se janë rritur taksat, problemi i këtij sistemi nuk janë të pasurit, është varfëria. Dhe varfëria monopolizon ekonominë, do shtohet varfëria, se shtohet polarizimi. Nuk janë pasur. Problemi i këtij sistemi është monopolizimi. Nuk janë varfëria, shtohet varfëria, se shtohet polarizimin. Mos e monopolizoj ekonominë. Patjetër, prandaj revolucion, revolucion. Jam në fund ka antimonopol si gjithë perëndimi. E dini ju duhet ta mbyll. Ligjin. Më le të mbaroj këtë përgjigjen tani, të lutem. Ta jap përgjigjen ta mbyll se tash këtë për jahtet. Ligji ynë nuk ka lidhje fare me mbështetjen e një grupi të vogël njerëzish, por ka lidhje me krijimin e një hapësire konkurruese në tregun e turizmit mesdhetar, ku ne kemi shumë potencial, po jemi ende shumë brapa, për të bërë të mundur që të tërheqim sa më shumë indis subjekte që i regjistrojnë jahtet e tyre në Shqipëri. E dini ju kush është vendi që ka regjistrin me numrin më të madh të jahteve në Europë? Është Luksemburgu që s'ka det. E dini këtë? Dhe pse ka Luksemburgu regjistrin me numrin më të madh të jahteve në Europë? Sepse ka sistemin ligjor dhe fiskal më atraktivin për jahtet. Dhe ne sot bëjmë një lëvizje agresive në këtë drejtim se ne nuk kemi, pra nuk kemi duke hequr TVSH-n e diçka që e kemi. Në kuptimin e një industrie flas. Kemi disa jahte dhe kur kam bërë atë që thot shoku Bushati, e kam bërë të specifikuar për dikë që ankohej dhe që ndërkohë disponon jaht. Që ankohej dhe disponon jaht. Edhe i thash shisni jahtet. Po çka kërkoni nga qeveria? Sepse këta që kishin më shumë se gjithë tjerët ishin ata që filluan ngrihen zërin më shumë se tjerët. Dhe faktikisht ne bëm gjën e duhur dhe që bëm gjën e duhur e tregojnë edhe rezultati me epidemin, e tregon dhe fakti që sot doni ju s'doni ju bëhen çerek milioni shqiptarë që kanë marrë ndihmë nga qeveria shqiptare. Ndërkohë që në Itali në fshinje, që është shumë më e fuqishme se ne, akoma s'kanë marrë lekët e para. Shumë njerëz që nga momenti i parë s'kanë marrë akoma lekë të parë. Se bie dhe marizi kanë dhënë për pensionistët. Jo se për pensionistët direkt 50 euro marizi dhe 100 euro se bie. Më duhet ta thënë. Jam në fund. Zoti kryeministër, ju falenderoj shumë. Më mbeten shumë pyetje për Kosovën, për protestat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Juve doni me çdo kusht, juve keni një problem shumë të madh. Unë nuk e nxorëm si problem tonë, me që fole për fakte për Italinë, ne bëm krahasim tjetër, çfarë problemi ka? Më duhet ta mbyll, nuk kam. Juve keni një problem shumë të madh. Juve jeni kaq të verbuar nga mllëfi dhe kaq të zhytur në atë personale dalloni dot fare. Jo, jo. Dhe vetëm ajo që bëni është vetëm kërkoni ku të kapeni,
për ta nxjerrë gjithmonë Shqipërinë sa më keq. Gjua e Saliut. Ne jemi si Gjermania, gjua e Saliut. Shqipërinë sa më keq e bën dikush, nuk e nxjerrim ne. Ne mundojmë të gjejmë kush e bën. Gjua e Saliut. Njerëzit e ndjejnë, a Shqipëria më mirë apo më keq? Ne e dimë. Prandaj po ikim. Nuk e them. Entoni, jeni ju që të tregoni Gjermaninë e të tregoni Amerikën. Në fund pushteti kështu zillen të njëjtë. Entoni, Bushati, lutem, më duhet më analizoj Serbia them. Tash vëmë. Duhet ta përshëndes kryeministrin? Asnjëherë se kam thënë dhe asnjëherë nuk e them. Ju vazhdoni, Bushat mos u mërzit. Unë thjesht të thash një të vërtet për atë që ti përfaqëson. Më erdhi shumë keq për ju sot. Mua dhe me qeverinë. Më erdhi shumë keq. Faleminderit shumë që ishit me mua, zoti kryeministër, dhe pse na keni pyetur të tjera, ju ftoj në një mos u mërzit, mos u mërzit. Ju ftoj në një emision tjetër. Faleminderit. Faleminderit për të lidhje drejt për drejtë çdo përgjigje që dhat. Faleminderit edhe për kohën. Faleminderit. Tani po, vazhdoni tani në dispozicion. Vazhdoni dhe bëni çfarë doni. Tani nuk merr. Mjaftoi kjo që. Faleminderit, natën e mirë, publicitet. Dhe më pas rikthehemi sërish në studio. Menjëherë publicitet, sepse jemi në thuajse 2 orë transmetim dhe publicitetit nuk i kemi lënë vend asfare. Rikthehemi në Open, jemi sigurisht në momentet e fundit, doja dy komente të shkurtra nga Bushati dhe Abilekaj. Kishëm programuar në fakt të pyesim kryeministrin dhe për Kosovën, meqense nuk patëm mundësi të bëjmë një koment për situatën në Kosovë. Bushati, ndryshimi i qeverisë së Kosovës u bën në kohën e pandemisë, ndoshta një gjë pa precedent, një gjë rrallë politik. Dy figura politike vetëvendosja LDK-ja tashmë që morën votat për qeverisur janë në opozitë dhe kjo një gjë e rrallë, pasi duket sikur ata që fituan votat nuk kanë të drejtë ta ushtrojnë pushtetin. Fillojmë një koment për qeverinë e zotit Hoti, më pas edhe për gjithë kontekstin që sapo parashtrova. Deri tani rrëzimi Albin Kurtit ishte pak a shumë një akt jo moral ose imoral. Pra, se u rrëzua një qeveri e cila kishte marrë shumicën e votave bashkë me LDK-n. Tani kemi hyrë në fazën e dytë që nuk kemi më aktin imoral, po kemi një qeveri kuislinge. Pra një qeveri... Si kuislinge? Qeveri kuislinge quhen ato qeveri zakonisht që i shërben pushtusit. Kurse qeveria Hoti është një qeveri që po i shërben vetëm interesave të karierës së Grenellit, i cili niset nga projekti i Thaçit me Vučićin për të bërë një marveshje o kultën kurist Kosovës. Dhe, çfarë e tregon këtë? Kush është akti i parë? Akti i parë është heqja e reciprocitetit. Pra, një forcë politike që bën fushat që ne do vendosim reciprocitetin, akti i parë që bën, sa vjen qeveri, e heq. Dhe pse e heq reciprocitetin? Si gur para prirës që kur t'ullet në tavolin të dialogoj me Serbin, të vendosi reciprocitetin. Ka absurditet më të madh? Pra, kjo është një qeveri që nuk punon për interesat e shumicës shqiptarve të Kosovës, por punon për interesat e një agjende kuislinge. Kaq mund të them unë për atë që ka ndodhur. E kuptoj? Një tjetër pyetje kam edhe... Po, unë them që kjo është një qeveri e bërë për interesat e një grupi politik në Kosovë, të cilët mendojnë se duke shitur interesat kombëtare për një çmimin e karrierës vetë politike, mund të arrin të jenë të përjetshëm politik, mund të kenë më shumë pushtet, mund të abuzojnë më shumë, mund të ketë qeverisin më shumë, etj. Etj. Dhe pse e them këtë? Sepse akti i parë i qeverisë ishte jo vetëm që e reciprocitet, por ne pamë që ata ja dhanë dhe pastaj e përgjinështruan të drejtën e drejtimit negociatave presidentit, pra që ta merrte përsëri Thaçi të drejtën e kryesimit të grupit negociator, dhe mbi të gjitha pastaj ata nuk i kanë dhënë një përgjigje të drejtë shqetësimit të Bashkimit Evropian për negociatat në kuadrin e Bashkimit Evropian. Ju e shikoni qeveria në Kosovë bashkë me presidentin është duke theksuar fillimin e negociatave në kuadrin e Grenellit, në kuadrin amerikan, duke ignoruar negociatat me Bashkimin Evropian. Kështu që Bashkimi Evropian e ka bërë thirrje përsëri që me Lajçak të ulen dhe të bisedojnë.
dhe ne do të shohim në këtë rivalitetin Grenell-Lajçak, ku tani është e qartë, më së qartë, që ka një diferencë të madhe në qëndrime. Lajçak që përfaqëson Bashkimin Evropian është për integritetin e Kosovës dhe Grenell është për një marrëveshje i pazari. Ne do të shohim se si do të reagojë kjo qeveri, por unë besoj nga sa është parë deri tani, këta do të zgjedhin variantin e shitjes e shkëmbimit të territoreve, të shitjes së interesave kombëtare për interesat e tyre. E kuptoj. Gjithsesi, a janë të lidhura zhvillimet në Shqipëri me marrëveshjen apo bisedimet Kosovë-Serbi Bushat? Në të shkuptim të lirë. Për shumë, apo ndikojnë Amerikanët që në Shqipëri të ketë sa më pak tensione me qëllim që të zgjidhet çështja e Kosovës? Pra, ka një lloj ndërversie midis zhvillimeve në dyja vendet? Ne, ajo, do me thënë, kjo të riskosh deri këtu është shkosh në rafshin e hipotezave. Ne, ajo që shojmë është që diplomacia Amerikane edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, po vendos të mbështesi disa versione që janë kundër interesit gjërë të popullsisë. Në Shqipëri po mbështet autokracinë e Edi Ramës, në Kosovë po mbështet një qeveri jo legjitime të dalë jo nga zgjedhjet. A janë këto pjesë e një agjende që edhe Rama është bërë pjesë e paktit Vučić-Thaçi për ndarjen e Kosovës, për këtë nuk kemi fakte. Kjo është vetëm një hipotezë si mund t'i dhe në disa tjerat. Por fakti është që po mbështeten qeveri antipopullore edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë. Pyetja e fundit, a është kjo qeveria Hoti me mandat të kufizuar për mbyllur bisedimet me Serbinë, si pas teja, Bilekaj? Kjo urojmë të mos ketë mandat për të mbyllur bisedimet me Serbinë. Urojmë që të bjerë, nuk ka si mundësi në parlament që të rëzohet këtë qeveri, po jashtë parlamentin, mërmjet protestave të mundet të bjerë, që të mos nënshkruaj atë aktin e tradhtis të cilën ka vendosur të bëjë për interesat e veta. Mendoj që në Kosovë, në përshkak të presionin që vjen nga Washingtoni, të gjitha palët e interesuara për të ruajtur integritetin territorial të Kosovës dëshironin shtyrjen sa më shumë negociatave derisa të merre një, derisa të mbaronin zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara dhe të kishim të njëjtin qendrim mes SBA-s dhe BE-s. Ky vrapimi i LDK-s për të hedhur poshtë gjithë pretendimet, siç tha Bushati, për të bashkuar me Thashin për pushtet, tregon që këta nuk kanë parasysh fare interesat e vendit, por kanë vetëm interesat e tyre personale dhe mund të shesin ato në çdo kohë. Publicitet dhe për përshëndetjet e fundit rikthehemi. Ky ishte Open për sonte ndërorë teleshikues, ju kujtoj që kemi qenë për gati 2 orë në një intervistë me kryeministrin Rama, në një lidhje drejt për drejt nga kryeministria me dy kolegët Andi Bushati dhe Enton Abilekaj. Mund të themi një fjalë të fundit, sqaroj diçka, me që isha i ftuar edhe te paneli i dytë dhe nuk u bë, për shkak se zoti Rama, se debati vazhdoi pa jashtë kontrollit. Në fakt ne kishim dakorduar për 60 minuta, debati vazhdoi. Po, ne ishim përgatitur edhe për ngjarjen e Elbasan sot, por nuk arritëm dot për shkak debatit se prandaj duhet ta sqaroja këtë gjë. Patjetër, patjetër. Ishim ashtu siç e thamë edhe në fillim të emisionit, që në pjesën e dytë do kishim një panel të dytë për ngjarjet e Rendit dhe situatën e Elbasan. E pamundsoi sigurisht debati për te minutazhit të parashikuar me kryeministrin. Gjithsesi, ndjes kolegëve dhe sigurisht që do kemi mundësi në ditën e vijim të trajtojmë sigurisht këto tema. Faleminderit Abilekaj, faleminderit Bushati, faleminderit edhe ju që ishit të shumë të sot që na ndoqët të nderuar teleshikues. Takimi është për të njëjtën në orën 21. Natë mirë.